Test, test, test. Are we living, Gema? I am live. Daar schoof hem. Test, test. Test, test, test. På Gema, Gema, zurt is live. Jemi live, bro. Mirë se ardhë prapë edhe me një stream Gema. Ku sot e kalojën në ora 4 Guild Eagles vs Godsent. Shpresojmë një fitore për djemë tanë. Na bëjnë krenar si gjithmonë, si që është edhe gjeq, na bëjnë krenar me lojën e tyne që e fitun kundër ekipit serb. Gjanë që na kanë bëjë dhe ma shumë krenar prej ku i kanë fitu. Kështu që Djema mos harroni me bën subscribe. Shkojmë për 500 subscribers. Jemi 371 subscribers për momentin. Shkojmë për 500 subscribers se ka më konë një giveaway. Gaming headset. Në gjiraf i këm bleja dhe nuk i këm përdor veç një herë këtë i këm përdor. Du mi bon giveaway për dikën për juve. Kur t'i bojmë 500 e shpallum fitusin. 500 subscribers. Kështu që mos harroni me bën subscribe. Shkojmë. They might be getting set up just for the pop into the site. Yeah. They are. Nades in. A lot of counter utility could be deployed by the CTs as well. There comes the take. Glowin gets one, Delayed with another, and it's actually all three going in favor of the CT side. We've missed most of the action, but it doesn't really make a difference. Night Pandas, they've mauled them down completely. Awesome. It's not a doors open day towards B. No, it's one of those ones where the door opens and then slams shut on your fingers. Oh, that is so horrible for alternate attacks. You really do feel for them. They don't even get a chance. They don't even pick up a kill there. Night Pandas with a great defense. He had the perfect call, and now Panics, he has his sights and his mind set on saving. But even with that kill, there's just so much time for Nine Pandas to kind of... Nine Pandas. Just get around him here. Alternative attacks. Squeeze the life out of this round. If they take the op away, it would be decent. An insane amount. I think the money is still okay for alternate attacks. It's not perfectly ideal. And it's not perfectly ideal that you do lose that op. 11-6. Non-Pandas now only 2 away. And yeah, you have enough for a buy here in this round if you're alternate attacks. And Panix is going to go for the op. They're going to go for it. They're going to have at least one last roll at the dice. But that's all it is, Ted. One last roll at the dice to try and stop Nine Pandas. You lose this round, 2,400 in the bank accounts. You've nothing. Yeah, it's not looking that well anymore. Panics though, with a good opening. This balance goes down. He was trying to go for the peak towards Canals, but it was the AVP posted on the other side of it as well. An early man advantage, exactly what you need in a round like that. You've invested everything, as you pointed out, and that's opened up so much space for Freezy to work around middle as well. Look at the position he's gotten himself into. He's got a bit of a timing as well, I feel like. Glowin holding for it, gets tagged down massively. He should be a dead man, and he will be a dead man. Freezy gets that kill, and that just opens up the map so much. Delayed is, he can't hold towards B. He has to go back and look for Freeze, and he finds him at least, but that surely creates a lot of space now for the T's to get out. Delayed sees nothing. He might want to save here, especially with the util going down. Great kill to find though, and now he might just stick around just to see what he can get done. But he's so cautious about the mid flank being in. He's going to wait for his teammates to get on over. And it looks like they're going to attempt to go for this. And do you really blame them? I don't, especially with Clax collecting another kill. Delayed does fall though, but it's a piece of the puzzle now for his teammates to work around with. I say that, his teammate to work with, because it's down to just Clax, and alternate attacks know exactly where he's coming from. However, the HP is low, the double peak does come in, and 2 players in your crosshairs, you shoot in the middle of them. It's never going to work. 7 rounds for alternate attacks. They stopped Nine Pandas. It was their best opportunity to do so. They've done it. But they still need more. It's going to be a fight up until the end.
And Nine Pandas, they start getting into their savings accounts as well. 5-7 on C's. Still, M4s for everyone else, and the AVP for right balance, but the utility is not great. Presumes med At this point, if you lose this round, we might be going to distance once again. We might get to see all 24 rounds here. And yeah, it doesn't have the same ring to it as all 30, but we're gonna get used to it with time. A bit slower. A 3-man lean towards A, 2-man towards the B bomb side. They've left middle completely. I mean, C's was just spotting if there was T's pushing, and they're gonna focus, regroup, try and at least take A main control. Panics, gets forced back by the util. That's gonna isolate Perks. This is so well played by the utility of the CTs. Yeah, they really make do with what they have there, and it's a perfect idea. What a way to get an opener, what a way to get a few upgrades onto rifles, but now it brings the attack in towards B. The molly goes down, Glowing was unnoticed, Delayed is causing all the distraction. Oh! And Glowing, well, taken down. Panics with a super headshot, bomb planted, but Freeze is so low. This is going to be on Panics once again in the clutch. Surely not, unless Freeze can go absolutely huge, but he needs to be perfect on the first bullet that he shoots. As Nine Pandas, they close in, they clear the close angles. Freeze sat ready and waiting in the smoke. Time is going to be of the essence. No smoke in play for the CTs just yet. Freeze tries to walk on through and sees he's going to take him down. Panics with one, but he's going to be mollied out here. The flash is going to be good enough to get him across. Nobody's on this bomb just yet. Panics, he might be able just to get it done as he peeks out. Hits the first look of her. Panics, he's going to clutch it up one more time. Holy shit. Oh my, you just cannot count this man out. Time and time again, Panics comes up with the goods, and against all odds, a 1 versus 3. Is there anything that this man can't do? Absolutely not. Well, maybe there is something that he can't do. Lose a 1 versus 2. Lose clutches. Yeah. Lose clutches. He's not good at that. Let me tell you that for free. He's not good at losing those clutches. That's another 1 versus 2 for Panics. At this point, if you're alternate attacks, if you win this game, if you win the series, you're just praising the team for signing him from Sangao. He's been outstanding so far. And you know, it's gonna be really hard for him to have the consistency and put on the same numbers that Slacks was, because most of the time it just felt like Slacks was on another level compared to even the teams that he was playing up against, right? But Panics, he's been giving it his all so far, especially in those clutches. And look at what that has done to the economy of Nine Pandas. To the Eagles, the 5-7, a CZ for Clax, the USB for Ida's balance. It's just not there. Not there really. Alternate attacks are gonna be able to close out the distance even more. Get closer. And I know last time we actually saw or rather Nine Pandas on that type of a buy, they were able to get away with it. But can you really rely on Delayed to get another double 1D? Can you really rely on the CZs to get all the damage done? Clax is alone here. Just gonna run through the smoke, and Clax, yeah, completely alone with only a pistol. What can he really do? They drop a flash in the smoke and they run, they pop. Panics can hope to do a little bit of damage here if they're going to be fortunate. Sees with a nice shot. Panics is going to come back with that AWP, and he's just not missing. Tagged on the retreat. But surely there's no right back into this round for Nine Pandas, even with Delayed. This is Deagle, which has been taken out of his hands as soon as he goes for a peek. Well, it's going to be 9 for alternate attacks, and Nine Pandas surely are going to be thinking about all the clutches that they were unable to close out, because that's what it's come down to. You know, in a game that has been so close, you know, 13-10, a 13-11, and now an 11-9 scoreline, and you look back at some of those clutches that Nine Pandas have been in, not only on this map, but the maps before, where they had 2v1s, they had 3v1 post plants or retakes, and they're not able to hold on. And now they're going to be on the back foot in terms of money. It's desperate times for Nine Pandas as alternate attacks continue just to reel them in.
Lethal exchanged. You know what's a really fun story, by the way? When you realize you've been talking for 15 seconds and your microphone was muted. That's never, could never be me. Never happened to me in a million years. But I hey, was wondering why you were way Yeah. too quiet. No, I way more wasn't. quiet than usual. yeah, I was having one of my monologues, but you just didn't get to hear it. It was a premium edition, apparently. A mic premium edition. Delayed as though, with an important opening. Towards the A-bomb side they go. Idas balance posted on the angle. First shot isn't there to connect, but Klax hasn't yet announced his presence. But there goes Freeze towards middle. Seas goes down. Are they ready? I think now they know what's going on. They've spotted Delayed towards A. They should know there's two only towards that B-bomb side. And Delayed gets one kill. He's gonna be able to actually hide. That sets up Glowing really nicely. There's the first, and there's the second, and the third, but they're all coming in from Delayed. This guy is on another level as he registers his 22nd kill of Anubis. We were singing the praises of alternate attacks to stay in this game, but man, Delayed is once again, when 9 Pandas are struggling to get rounds, he's the man to get it done. 2 amazing kills there. Glowing, of course, is going to help him out, but just doing enough for Delayed to find 4. 22 and 13, and he's been the MVP so far for 9 Pandas. They can really thank him for now being in with a chance to close this one out. 3 opportunities, and this one the best of the lot. As the mid plate going to come in here from the T's, they're going to get a whole lot closer to Seized, and definitely feeling the pressure a little bit. He's got Idas balance with him at least, scoped in on the doors just in case they want to pop on through. The flash goes over, he sees it coming from a mile away. Players get to make their way past, and as soon as they do, Seized will shut the first down. The refrag there, the T's still alive in this. They need a whole lot more though. And smoked out, dinked up, and tagged down. There's still massive problems for the alternate attack side. 9 Pandas might have over-rotated. That's what they're worried about. The molly down, not going to burn Ozek, who's just trapped in the corner, but they're going to clear him out anyway. Low HP, doesn't matter. Wounded Animal is still extremely dangerous, and Ozek, he wants a little bit more. The bait might be perfect if Panics wants to peek off. Idas balance though, collects that kill. Perks, if he oversteps the mark here, that could be a massive problem. Idas balance goes to look back for Panics, and a missed shot, missed opportunity, maybe gives a chance. But Freeze now activates, walks on in. Glowing's going to be spotted, and he's going to be taken out of the heavens. And the man that we sing so loudly about, we've praised him, now has to earn it. A 1v2. Right out of the top drawer, maybe, and the step third of Freeze. He's going to walk right in, but Freeze, as crisp as you like. Alternate attacks stay alive for at least one more. Yeah, and that's such a massive round to win as well. Look at the money of 9 Pandas. It's so awkward to make a decision, right? The loss bonus is there, but surely you can't just fully invest. Surely you're gonna think about it, but they actually are, I think. It's a bit awkward because there is a couple MP9s in the mix, but yeah, it is a half buy. Delayed is the one that dropped over the AVP, so everyone else is half buying. He's the only one that's gonna be on an MP9, and that just gives them a chance. But unfortunately, they've just lost the op already. So that decision, that drop, it's now in the hands of Delayed. Now the non-oper needs to be the hero with the big green, or at least they need to hope to save it for the next round. Once again, I mean, Idas balance, he hasn't been perfect going for that peak. Delayed is going to be dropped, so that op is pretty much cursed. You pick it up, you go down, and Glowing has it in his hands, so I am a little bit worried for him, but I'm definitely a whole lot worried for 9 Pandas, because alternate attacks, this is an 11th round for sure. There's no way that Glowing and Klax even think about going for this. Bomb's going to be planted, and Perks surely is going to go on the hunt here. Surely you just risk it. You go looking. You know the op is in play. Try and take it out of their hands if you can, and you can see they're not even planting the bomb yet. They're letting the T's get a whole lot closer. So the hunt is happening no matter what here. 9 Pandas surely are going to be tested. Yeah, surely. At this point, you just throw everything out of that hunt. I mean,
it's not like they invested everything, so they're gonna have the M4s going into the next one regardless, but they won't have the AVP. This is the big difference maker. You want to take that off their hands, and Klax at least has the smoke to win some more time and space. But look at the amount of players coming forward. There's no way they get out of this one alive. It's so many alternate attacks players just running through smokes, pre-firing angles, stepping around. There's the final one. Klax falls. Nothing saved up for the next round, and as we said, the money is not that bad for 9 Pandas going into it, but the latest once again is gonna be on an MP9, and there's not gonna be an AVP. Right, this balance here, a prime chance to get us into overtime. We were quite close to it on the previous map. 9 Pandas were the ones fighting for it, obviously, but now it's roles reversed. And it's alternate attacks hoping for the bonus rounds. We've had 2 fake comebacks. Are we going to finally see a real one? Panics wants to get aggressive. My Pandas are not going to give him a peek early on. Probably smart. A lot of YouTube being expended here to make sure that pillar is clear. So alternate attacks to give him the illusion that they're going to hit A. But still, with plenty of control. Sees, is he going to be asking for a flash in here? Or are they just going to walk on the upper, which could be detrimental to their team's chances? Flash will go deep. Panics is going to be completely blind, and they are going to take control. Oh. The latest gets one really good position for glowing, but he gets refragged as well. Still, equal numbers. Sees has been left, well, I was going to say alone. He's actually not alone. Klax is still up close. Sees, does he really want to start moving forward, though? I'm not sure if he does. The AVP is posted on the other side. Obviously, he doesn't know that, but the bomb is making its way back A, and this could be perfect for the 9 Pandas. Klax is just hiding right now with the M4. Sees, shot is wayward, gets one, and the Goosh on the second. This is perfect work by the IGL, and that's going to force them back. Surely, they at least slow things down. 30 seconds, though. They're trying to bait the push towards A. This is just a fake. It's just a ruse. The bomb is still in front of that A. Bomb side doesn't hear the rotate. Surely it did. This balance hearing the utility. He's called for help, but it's just the fake. It's such a massive play to throw in there. The bomb's gonna get planted any moment now, and now they've realized it. This balance is going to get a whole lot closer. Klax though spotted. He's just going to run through the smoke. No Such way. a big risk, and he wins that fight. Molly down. Swidus balance. He can't come from behind just yet. Trying to set up Klax maybe for success as Freeze sits behind the pillar. The HP is low though. The smoke down, they know exactly where he is. Swidus balance, he's been smoked off. Let's see if he goes for the spam, or is he just going to sprint on through? The headshot found, but Swidus balance missed so many chances, missed so many opportunities, but he might just have this defuse. This is going to be close. He's got it. Surely. Just about 9 Pandas get it done. It does not get any closer than that, said. My oh my. No. Swidus balance. We were criticizing him so much at the op, but in the finest hour, when he was needed most, he steps up to get it done. Yeah, absolutely. Klax as well, man. I mean, running through that smoke for the 1 versus 1, this is the only way they have a chance to win the round, and he knows it, and he wins that fight. It was such a massive denial, and as you said, we've had 3 fake comebacks so far, and yeah, this one, unfortunately for alternate attacks, is just another one on the list. Now, 9 Pandas, they've won 12 out of their last 13 series that they've played, which is phenomenal. I mean, they're in a really good form right now, really good state, and even though that wasn't the cleanest of victories, it is still a victory on the board. And you know, this is what makes some of the best tier 2 teams, the ones that we call the gatekeepers, this is what makes them the gatekeepers, right? The fact that even on bad days, they're able to win against teams that they're expected to beat. Now, alternate attacks recently have hit some great form as well, but 9 Pandas, this was again another solid victory for them, even though it was really close. Yeah, extremely close. Doesn't matter. They'll take the W. They'll move up into that 2-0, and they're only 1 win away from qualifying for the playoffs. Alternate attacks down, but definitely not out in that 1-1. We've got a little bit of a break, ladies and gentlemen, coming up before we do go live with our second matchup and final matchup of the day. It's going to be Godsent taking on Guild Eagles. We're going to talk a little bit more about it in the pre-game, but we'll send it to that short break. Make sure you guys do not go anywhere.
Welcome back, ladies and gentlemen, to the Yala Compass Fall 2023. Currently making our way through the main Swiss stage, and well, we've got a banger of a Game 2 coming up. Game 1, Ted, before we move on to Game 2, it definitely did not disappoint. Very back and forth between alternate attacks versus Nine Pandas, but Nine Pandas ultimately getting the W. But the shape of this next game really has me excited. Yeah, absolutely. I mean, that makes two of us. I'm looking forward to it, but obviously we're gonna go through a bit of a recap for anyone that's just joining in and didn't have the pleasure of watching Nine Pandas and alternate attacks. It was a 3-map affair, as you can see right now. Obviously, massive clutches by Panics, something that the scoreboard doesn't quite show, but a lot of 1 versus 2s won. On the other side, Clags delayed is, Seized were on a whole different level. Obviously, a little bit slower by Glowing, especially up to the compared to the standard that he set up for himself during the Parry Please, where he was the highest rated player in the entire tournament. But we can let him have a couple of days off, right? And in the end of the day, Nine Pandas were able to take this one home 2-1 fashion. All 3 maps extremely close. All 3 maps with a massive potential for a comeback. But on all 3, the comeback was just a dream. It was just a dream, and in the end, it was just not enough. We had, will they, won't they? But in the end, it was won't they for all 3 maps. Nine Pandas happy to take that one. Moving on, though, we look forward to our next game at hand, and it's Godsent taking on Guild Eagles. Both teams currently 1-0. Godsent got a forfeit win versus 0-0 Nation. Guild Eagles, first time, that we are going to be seeing Guild Eagles as Guild Eagles and not Bad News Eagles, where they took down Eyeballers 2-1. Still yet to find a win, though, on HLTV. They got their first victory, I believe, yesterday in an early stage Pro League qualifier. But looking forward to this Godsent lineup before we do get a chance to talk about the Eagles. Haven't played all that much in the last while. Played a few events here and there. Second in the European Pro League, came up short against 0-0 Nation. Then third and fourth in the Leon Team Play Season 2. This lineup, it does have a lot of potential. Yeah, I think it does. I firmly believe so. I feel like the addition of Era was the right decision. I think that he was one of the best free agents in Sweden as an Oper, of course, talking. But you have Golden, you have Plopsky, you have Bob XD, and you have Rolf, obviously. Golden, a lot more experienced. Same for Plopsky. You look at Bob XD and Rolf, we know those guys from the Academy League circle or circuit. They've been around for a couple years now, since 2021 maybe. Obviously not playing on the same team, but both of them, I'd say obviously Bob XD with the Prospects and Rolf with the Young Ninjas, have shown that they are really solid players. And now I feel like with the addition of Era, this team just gets an upgrade in terms of firepower, in terms of opening. Era has always been mechanically a really gifted player, always has been one of the most skilled players in the server, no matter who's he's facing off against. His problems, I'd say, were a little bit different, and it wasn't his mechanical ability that he struggled with the past couple years, but I feel like now he's grown as a player a lot, and he's going to be a really good match for GX, who's on the other side. Yeah, this Guild Eagles team, of course, for the first time signing with an org earlier, I believe about a week ago now, or close enough to that. Yeah. Guild Eagles yet to find a win, as I said, on HLTV, currently 0-4, only picking up 1 map. Bad News Eagles before that, they were struggling, this roster, to really kind of find their feet in CS2. Consistency a little bit of an issue, but it kind of always has been in terms of online events that they play. We know they're a LAN team for sure, and I'm sure that they will eventually kind of find their footing as a team. But I think they're going to be desperate right now. Their own, as I said, 0-4. This is the chance now that they want to take this victory, finally get their first win on HLTV under their belts. Because the longer they go without it, they won't begin to panic, but they will at least like to just kind of settle themselves, because the pressure of a new org does come, with a lot of things. When you're playing for yourself, when you don't really have that
other people like looking for results and looking Yeah. to make changes and It's stuff extra like that on support, top but of you. extra pressure as well. Exactly, Right? exactly. So you wonder, are they feeling it just that little bit, or is it too early to tell? But if they're able to get at least one win under their belt, I think that'll settle them for sure. Well, that's going to make it a hell of a lot more exciting. And you know what makes it a hell of a lot more exciting for me going into this matchup, Jack? Personally, I'm looking forward to the Veto Man because those two teams, they played pretty similar maps, right? Both teams are really good on Ancient. Both teams are pretty good on Mirage. So going through the pick and ban, obviously Nuke and Anubis we're not going to watch. They are the bans for either side. But then going forward, this is where it gets interesting, I feel like, because the Guilty Eagles, they've been picking into a lot of Ancient recently, but I feel like in this type of a game, that Ancient is going to be played. It's either going to be Godsent to pick into it, or it's going to be left as a decider. Both those teams, as we said, love the map, so if you're a Guilty Eagles, you have the chance to make sure that you go with something a little bit more unorthodox, I guess. So they go for the Mirage, which is, again, a pretty solid map for them individually. The players just love the map. Then we get the counter pick of Ancient, what we expected to come in from Godsent. And if I had to guess on a decider, I feel like Godsent might be a little bit more comfortable with an overpass, considering recent results. And I just feel like Vertigo at this point is a bit of a wild card to pick against the Eagles because, they haven't played a lot of Vertigos. You don't really know what to expect. And on overpass, you at least... Përshëndetje gjithëve. Po rikthehemi tashmë me lojën e rradhës në turnamentin Jalla Kompas 2023-2024. Ekipet pro të cilat do të prekin finalin e madhe në këtë Mos harare me kualifikim bo subscribe. apo në këtë Mos harare me bo subscribe. Për me hynë në giveaway, shkojmë për 500 subscribers. Ka më ka një super giveaway, keni me pa edhe vetë. Njerë, s'kom ju të regu. Vetëm shkojmë për 500 subscribers. Na donë edhe pak subscribers, nuk ka që shumë. Shkojmë, me juve i bojmë. Na donë edhe 200, më falni, edhe 130 subscribers. 129 subscribers na donë për ma rrit 500 subscribers. Loja vesës ja ka fillu. Ta shofim tash në cilët mapa kina me luj. Trager Edhe ekipa suedeze po ashtu NIP dhe Golden shpresojmë për fitore për djemë tanë. ekipës Fnatic në atë kohë ku arritën shumë fitore të turnamenteve në CSGO. Golden me një line-up ku ishte edhe Flasha dhe JW. Tashmë do e shohim sonte Golden, Plopski, Era, Rolf dhe Bob XD, pra pesja apo line-upi i ekipës kundërshtare Godsent. Shkojmë njëve shpresojmë për World fitore. Ranking pozita atyre në renditje pra të 70. Ekipa jonë është në zgabajt në renditje 45. Kundërshtarët sonte të Guild Eagles. Po shpresojmë Suedez. fitore edhe sot. Do i shohim edhe lojtë të tyre ku prej 11 ndeshjeve kundërshtarët Godsent kanë arrit Sa u 9 fitu? fitore 9 fitore. rradhasi. Shpresojmë djema Line-upin me e tyre me janë dal turnamentin e Kët- Jalla Kompas, po ashtu këtu fitore rradhës dhe që i kanë me janë all ekipa jonë. Shpresojmë djema me janë all. Godsent arritën që të afrohen tashmë në tabelën apo në këtë renditje prej 16 ekipeve. Po me dhe mapat, më herët map picks nga të dyja ekipët, duke fillu me ekipën tonë Guild Eagles, si gjithmonë në vend të Ancient, sonte jemi me një pick të parë në mapën Mirage. Ekipa kundërshtare kanë arrit me bo pick mapën Ancient, kurse Overpass është mapa e tretë apo Decider Map. Shumë shpejt do t'jemi live në këtë best of Mirage rest. 1-0 e renditja ka jonë vesh si favorit. Guild Eagles tashmë në tabelën e Jalla Ekipa Kompas. jonë shësha super djema. Mirë Shpresojmë që shumë. të vazhdojmë ende me fitore e të prekim ndoshta edhe Shpresojmë finalin e gjatë. radhe në këtë kualifikim e të jemi të gatshëm të arrim të kualifikohemi në Kompas 2024 ku ky turnament do të vazhdoj në muajin qershor në vitin e ardhshëm në Shtetet e Bashkuara të Arabisë, ku do të bëhet një turnament gjigant aty LAN me prize pool prej gjys milioni dollarëve. Ju urojmë suksese djemve sonte, shpresojmë që Let's go djema. na largohet ai kurs apo ajo plaka që ja u ka kop durt djemve e të vazhdojmë me vetëm fitore dhe asgjë tjetër. Rikthehemi shumë shpejt live me mapën e parë në Mirage, rrini me ne, mos u largoni.
good thing about that is the fact that Regon, I feel like, Gli shpresojmë fitore. great at this new game. I think he's individual, even though the stats Shpresojmë don't fitore show djema right për now. I think ekipën he's, tonë. the heaviest hitter on the side. Sukses sa më larta. The point you were Kështu që starting mos to harroni make me about bën Godsent, subscribe, ju them edhe një herë. You pointed out the last couple weeks. I feel like they wanted to get those much. Kam e pas needed giveaway likes për offline 500 in the subscribers. server era, but before Kam that, është fall they were fituesin. really Për me ju dangerous. në giveaway just vetëm keni me bën subscribe. Si ti arrim 500 subscribers, njëri prej 500 subscribers kam me fitu giveaway. Very shortly. Giveaway ka të bëjnë diçka me gaming, kuptohet. Kështu që mos harroni me bë subscribe. Vetë ka Jemi filluar live, loja. filloj me mapën e parë. Let's go në Djema. Mirage. Godsent dhe Guild Eagles. Eagles. Ekipa jonë që T-side. nuk ka arrit fitoren në knife round, do të vazhdojnë në T-side, ekipa kundërshtare në City side. Shohim, Shpresojmë Djema për fitore. So we're not onto a flying. kemi një reset edhe një herë të Oh, roundit. okay, reset the roundit. Pauzë Just a little bit of time to talk about some news shumë coming out shpejt, of Godsent një camp, problem I suppose. teknik. Me një herë technical Ekipa pause, bro. kundërshtare shohim lojtari Bob XD, është ai i cili nuk ka arrit që Kyçet. futet në server. Shpresojmë Djema për fitore, pse jo? Presim që gjithçka të rregullohet. Sa më lart tek ekipa jonë. Ekipa kundërshtare do të kepi i fundit. Nam fitore ran ekipa kundërshtare, e ka prej 11 lojëve. Shpresojmë që ekipa jonë me janë dal Ku mbajt nga ekipa jonë këtë Suedi. fitore radhazi. tek Organizata Godsent. Kjo organizat përveç ekipës NIP edhe Godsent kanë qenë ata të cilët Ama Djema dash. e kanë shfaq një Shpresojmë fitore, përkraje të shpresojmë. madhe në rrjetet sociale dhe po ashtu në çdo major. Djema faleminderit për streamin e fundit, para këtij streamit prom që e kena bë kundër Miracles, sa çysho çojt ajo ekipat Ne mos e harrojmë që kuishive këto që s'po dua as me ditë kush është. edhe trajneri i skuadrës Kemi Son arrit Devil Walk 1300 views. Faleminderit shumë. ka Po qenë pjesëmarrës gjithashtu atëherë me- edhe ata që e kanë bë subscribe. Faleminderit shumë. Pra, pju tregoj edhe një herë. Për 500 subscribers kemi giveaway diçka gaming, nuk du mi u tregu një herë. Pra, subscribe Djema, keq çka doni me bë vetëm subscribe. Edhe e zgjedhëm fituesin si ti bëjmë 500 subscribers. Faleminderit shumë edhe një herë. E gjithçka do të filloj Shkojmë Djema. pas 5 sekondave këtu në T-side me ekipën ton Guild Eagles. Jo se shpresojmë në Pas fitore kloka, Djema. një smoke, një nej dhe një flash tek sinopsi dhe Seneri po ashtu në anën tjetër. Me dy lojtarë jemi në support në raundin e parë tu ekipa jon të mbledhur pra në drejtim për në asaj. Dy lojtarë në pallas, tre të tjerë në A-ramp. Është vetëm roll pa i cili po shndron në hall nga pozita e etiketës. Nëse ekipa jonë ka hyrë në offside, Por në full offside offside. kemi kontrollën tashmë të sajtit, e shohim këtë push edhe nga ana e kundërshtare për poshtë edhe nga ekipa jon. Është flatër. Hajde flatro. Kontaktin e parë. Vetë se dy në City 3 në City side kundërshtar. Me double lay tashmë në këtë retake nga ekipa kundërshtare Godsent. Kemi dy eliminime nga kundërshtarët në drejtim tek ekipa jon, e që tashmë nuk arrim 3-0. Fatkeqësisht na eliminu në ekipa kundërshtare. Gencin dhe Rigon pika e parë shkon për ekipën Kjo është vetëm- suedeze Godsent. Kjo vetëm pika parë, për shumë raundeve tjera. Shpresojmë edhe besojmë sa më shumë fat për ekipën tonë. Me këto granata në pozitën e Cities. Një play shumë e mirë nga kundërshtarët Godsent. Në shumë të shpejt një triple damage. Arritën ta krijojnë në atë pozicion. Vazhdoj me Senerin. Tashmë shumë afër në Windows Seneri është vetëm një fej nga ana e tij sepse shohim në minimap. Tashmë ekipa jon të mbledhur në Beps. Eliminohet Jax. Është vetëm Golden në full blind apo më falni Pulovski në killin e dytë që të ndihmoj 4-3 data për ekipën kundërshtare.
Kemi një trade Vese nga kemi ju në Guild Eagles, B-side. 4 kundër 3. Synopsi dhe Rigon në Baba, killin tjetër. si, 2 se short. kundër 2. Rigon shumë bukur. 2 me Në 28, këtë shpresojmë për një aksion, plant bombës. Triple kill deri Short më vese tash kundërshtari, po nga besoj që ekipa jon. Sener Rigon është e shku vese Synops. jungle për kitchen. Ashdon ka mbetur vetëm Rolf, kundërshtari I cili po afrohet tek pozita e kitchen. 2 Kanë kundër 1 info. Guild Eagles. E ndërgjall Rigon e shohim në low HP, 16 HP tek Rigon. Dhe full HP Synopsi ku Vese info në arrit kanë. pozitën e beqit Synops. E shohim Rolf. Një tentim nga ati, por e shet që Një është save, e pamundur vetëm një save djema, vetëm një ekipa save. kundërshtare Godsent Po vjen edhe rikthehen në pika rallin e parë për ekipën tonë. Përshëndetet ekipa suedeze me këtë fake të Zenerit fillimisht në pozitën e midit e Super, pastaj super djema Aira vese Kim pika parë Shvedi, për ekipën tonë vese ekipa erdh. tonë në Bjeps me super Rigon killi I parë në core position. Shkojmë e djema. pastaj edhe në short. Bëjeni subscribe, për Nga s'harroni me bë Famas. subscribe. Ti arrim 500 subscribers për me Para me sot shpërbly rezultati 1-1 rikthehen njërin Guild për Eagles juve shumë me shpejt. Një fillim shumë I mirë. një giveaway. Një save I ati famosi nga kundërshtari jon Rolf Bob XD, po ashtu në Shumë djema. një famas që Shpresoj për një arrit fitore të bindshëm për ekipën tonë. realizoj atë blerje dhe 3 pistoleta të Godsent, ku kemi një full buy pra shikues të nderuar nga ekipa kundërshtare. Përsëri me vetëm një lojtar në median. Ekipa jon tashmë ishte Synopsi I cili ka arritë të bëj throw të utilities dhe me një granat në connector. Nëse Gjithçka offside kuptohet, është tu edhe zhvillu nga gjithçka Godsent. për momentin. E shohim rikthimin e tyre për në offside me 2 lojtarë në connector, outside jungle dhe në City era. Ekipa kundërshtare vese është shku në CT site. Shohim A, kanë Synopsi info dhe në Rigon, djem ton. Misha që po e vazhdon rrugën për në Super, City, Gjex super. për në tjetër. Double kill nga Genci, ka mbetur vetëm 5 për 10 Golden situata. në pozitën e window. Një super play I ekipës. Super edhe pika dytë po vjen djema. Shpresoj me vazhdu kështu të shena të vazhdu. Do të kemi një eco round që do e përcjell I Korant që është në favorin tonë shumë. Ekipa kundërshtare pra është në Eco Round që është në favor të ekipës tonë. Tash do shohim një ndryshim këtu tek ai default I ekipës son. Ato playa me lojë agresive Godsent. në mid. Ekipa suedeze djema. Shpresoj me shkatru edhe këta si ekipën Loja e Devil Walk e këshive pram. do të jetë më e fokusuar për në sajta se sa në pozitën e midit. E shohim lojë shumë me shpejt nga GX. Vetë se offside e kemi në kontroll djema. City dhe Rigon në tjetër në short. Vjen edhe kontakti I parë nga Rigoni, Offside e kemi në kontroll, shikoni vetë se ai cili shpotoi për një one tap. i kemi zonë djema, i kemi zonë. Shohim Rigon në ende kërkon një eliminim. GX dhe flatro tashmë me lojë agresive nga pozita e kitchen. Kemi një kill në drejtim te Golden. Vazhdon Rigon, eliminohet flatro, Rigon në double kill. GX 4 bedje stata dhe ja pra edhe pika 3 djema për ekipën tonë. Në fundit era 3-1. Guild Eagles. Po dhe ishin tashmë mapën Mirage. Mirage e kemi bro specialitet. Guild Eagles bro e kanë Mirage specialitet. Sipas gjitha statistikave në CS2, mapa Mirage ka qenë mapa më e dalluar nga ekipa jonë edhe pse kishin Absolut, po vërtet është. vazhdimisht ato map piksat e parë në mapën Ancient. Shkojmë djema, shpresojmë me fitu bendshëm edhe këto. Gjithmonë në map pik të Ancient. Guild Eagles vese është e zhvillu lojnë under. Tashmë është mundësia edhe për mapën Mirage, ku shpresojmë që do të kemi një fitore. Shpresojmë djema, shpresojmë e pas një fitore bindse. Mapën e dytë Ancient betet të shihet se çka do të na sjell Guild Eagles. Shohim një boost aty të flatrës, por është një timing nga kundërshtari Plopski, I cili vazhdon nga kjo pozitë letter. 5 stata për ekipën kundërshtare fatkeqësisht. GXX edhe Seneri vetëm janë 5 kundër ende 2. në lojë. Në mënyrë shumë të shpejtë rikthehet Godsent. Një play shumë të shpejt nga Guild Eagles.
sidomos më atë boost të Flatros. Në pozitën e window 40 sekonda tashmë për dyshën Gjex dhe Sener. A mundëm Janë këto ende diçka me gjallë ba në këtë dyshja jonë. aksion. Shohim Gencin. Ngecur aty në connector. Kundërshtari era me një timing këtu, por nuk ja dal deri në fund. Pika Genci 2 për të ekipet kaloj kundërshtare. në Fatkeqësisht pozitën e gjema, jungle, po përfundon edhe ky prapë se round. prapë jemi Tactic mirë. tashmë për 3-2 Godsent. për neve. Shpresojmë për një fitore bindse për ekipën tonë. Kështu që ju djema mos harroni me bë subscribe. Ju tregoj edhe një herë. Ka më konë një giveaway, një super giveaway për 500 subscribers. Ke çka doni me bë me hynë e këtë giveaway, doni me pas channelin tem subscribe. Sidomos me Blopskin që nuk e lejoj atë play të Flatros të vazhdoj për në jungle që ishte shumë ofër. Flatro është më vetëm Senere në top mid e shohim atë ndryshimin në T-side nga Devil Walk me vetëm një lojtar tashmë në top mid. Por këto fake play-a Janë e Flatro. Flatro shumë bukur. Flatro jonë aty djema. Kundërshtari Bob XD tentoi në këtë aksion Godsent që ta zgjidhë eliminimin e parë në një play të shpejt siç ishte edhe më herët. Era në eliminim për Senerin, por është ky Flatro trade i shpejt përsëri. i Flatros. Tashmë reagimi në offside nga dyshja. Synops e Rigon. 4-2 sota, 4-1 sota, Flatro me 3 për këtë. Ba mur fjallën gjoci, bro. I pas me atë pikë të shpejt në short ka mbetur vetëm Rolf. Në City, side. Lojtari në offside që kishte pozitën e tij në ticket. E shohim Rolf, por shëndetet Flatro me- kill nga Flatro. Bravo, Një super Flatro. aksion i Flatros. 4 pika killa. 4 nga Ekipa jonë. Guild Eagles. Shpresojmë për një fitore. Edhe po besoj që e fitojmë, si pram, po besoj që kena me fitu. Ajo hapësira e vogël nga Juan Flatro Juanita jonë. vazhdoi përsëri në pozitën e tij në Vazhdoi, atër, vazhdoi, por që Se ekipa jonë përndok që është e përgjigja zhvillu, erdhi në lojnë momentin B-side. kundërshtari Bob XD tentoi solo play në atë pozitë që ta gjej entry killin në atë aksion. Me shohim Golden me një jump në pozitën e pos. Tashmë në bench ka arritë të futet Golden. Vjen me info për pashqytarët e Kanë tij. vetëm. Lopski Ju ka dhënë eliminimin e infon. parë, pozita e tij në short përsëri i njëjti play në afërsi të ladder. Qëndronte Blopski. Pas sinopsit e pam edhe Gjex Një molli me AVP. bukur, Nuk arriti ta gjejë ndonjë se trade. ekipa jonë është në drejtim të pallasit. Ishte në një pozitë shumë ofër kundërshtarit kapitenion Synops. GXX është se ka hynë pallas 10 dima. sekonda tashmë që po rikthehemi në offside e gjithë ekipa jon. Vetëm Genci. Vetëm luaj, po besoj që këtë round ka me u zhvillu në Vazhdoi offside. pozitën e jungle, treshja tjetër me një rush play direkt në default. Një super rush që kanë bërë djema. Vetëse- Gjitha pikat. Flatro- Flatro me double kill. Po double këto edhe në Rigonin dhe Flatron. Ka betur vetëm Gjex. Era 2 në minutë eliminim situata, të fatkeqësisht. Senerit e shohim EUG play nga kundërshtar Era Gjex. Një me një djema stota. Scope kill por Nuk e ka info, nuk e ka info. No, se pat info. GG. Unlucky, nice try. Nga prapa i njëjti pozicion ku shndronte. Vetë se nuk e pat info. GX edhe për litarin e dytë Një super në kill i CT Gencit. site. Nice try. Spoton. Nësoj rodhe kundërshtarët Godsent. Shohim edhe një tactical pause nga ekipa suedeze. Godsent. Jem në raundin e 8. Një AVP buy nga kundërshtari Era. E mirash që po e shohim nuk ka ndonjë ekonomi shumë të lartë këtu. Mesha e Godsent. Ekonominë vetë se e kanë dopt, mund me thonë, ekipa kundërshtare. Po besoj që është orë dhe pika 5 për ekipën tonë. Edhe 3 sekonda në ndonë nga fillimi i rundit. Vetë se ka fillu rundi.
Po besojmë dhe shpresojmë që ka marrë dhe Vazhdo Seneri tashmë në mid. pika e 5 për ekipën tonë. Pozitën e midit. Lojë shpejt edhe nga Rigon. Afrohet në mid ramp. Vjen edhe ky support i Gencit. Eliminot Popex ti Seneri në Plopskin. Golden me vetëm një trade është flatro në kundër. 4-2 situata për ekipën tonë, në favor të ekipës tonë. Shumë shpejt. Eliminimet shpejta ndodhen. Nga Guild Eagles flatro në tjetër eliminim. 4-1 situata vetë se thash gjema pika 5 ato ardh. Snajperisti i Godsent tashmë në pozitën B-side. e bës. E shojmë në BFs. Rigon Po dhe- shehera jo valla nuk po sheh. Rigon në Jo, la one sens për shë. Pika 5. Pika 5 për ekipën tonë gjema. Guild Eagles. Po shojmë edhe Një Godsent super rand i vazhdimisht zhvillum prej kërkojnë ekipës duele. tonë. E që kjo nuk është edhe as që letë. Ndaj 5 shëson. Rëzikshëm ekipa jonë. Mirage, kupto djema Mirage, që thash thamarët e kemi specialitet. Si shqiptarë në përgjithësi. si popull që e luajm CS:GO ne kemi si specialitet Mirage. Kokat e kundërshtarëve. Ka mbetur tashmë Rolf në pozitën e Shadow. Kemi Bob XD nuk dalë. Sinopsi vetë se eliminot, Seneri me ne Ona e tij në pozitën e ëndër eliminon Kobe. Seneri në atë late kill. Ndaj kundërshtarit të Rolf, e shohim flatro. Full info tashmë dhe për lojtarin era. 4-3 hapët loja por në offside. Vetëm një e ke nga Bob XD. vetëm se offside e kemi në kontroll djema. Plopski. Tjetër kill nga kundërshtari Bob XD. E shohim Seneri Seneri me super kill. Super play chances. 3-2 situata në favor të ekipës tonë. Bob XD nuk i shikuar edhe nga propa. Këtë lëvizje të Rigon. Rigon E gjen killin aty. 3 minuta jema situata ku lojtari kundërshtar është duke zhvilluar lojën në mid drejtim të konektorit. Ka arritë afro tashmë në konektor e shohim ekipa jonë. Ekipa po zhvillon lojën B-side. Kanë kundërshtarin në T-spawn. E pa mishte po Falni Diman, T-spawn. Vese duke shku në B-side. Triple kill deri më tash. Në fillim atë MP9. Double kill me KTK. Kundërshtari i vëmendshëm. Shumë mirë. Deri në fund. Vese i vëmendshëm kundërshtari. Por Rigonin e flatrën. Vese nuk e kanë infon. Pozita në BFs e flatrës. 4 killa nga kundërshtari Bob XD. Super play nga kundërshtari. Let's go. Flatru, jo Anita jo ndjema, edhe pika 6 për ekipën tonë. Një play tet i rrezikshëm nga kundërshtari Bob XD e potë dhe jo shikos të ndëruar. Një super Deri në loj. fund suedeze ishte shumë afër që të realizonte një ace. Në një situatë 1-4. Shkojmë djema, mos harroni me bë share streamin. Ftani shokët edhe shijojmë bashk fitoren e djemëve tanë. Tjetër mundësi për një pik. Kjo fitore djema s'besoj që kanë me lëshu. Përsëri nga Bob XD. Po ashtu ftani edhe me bën subscribe që të arrijmë sa më shpejt 500 subscribers që njëri prej juve me fitu një giveaway. Një super giveaway. Eliminot shumë bukur nga Rigon. Rigon vazhdon edhe në killin e dytë. Rigon me double kill. Pozitës së konektor. Reagimi por në B-side nga 4-2 situata për ekipën tonë. Ekipës Flatro Synops. Dhe Seneri ka mbetur vetëm Genci në top mid. Pika 7 e ekipës tonë. Easy peasy djema. Nga Guild Eagles. Rezultati 7-3. Vetëm edhe 2 raunde. Tashmë shumë afër edhe për pjesën Pastaj e parë që jemi në përfundoi. City side. Edhe 2 ronde, po shpresojmë që këto 2 ronde me i fitu, shpresojmë 9-3 për ekipën tonë, pastaj në City side kuptoj që gjithçka është ma lehtë. Ekipa son nuk i duhet fare. Ta përfundojnë pjesën e parë, pa ndonjë time out e pastaj në City side jenë më të vëmendshëm. Bob XD dhe Rolf eliminon shumë shpejt nga Rigon dhe Sener. Super kill. Super loj prej Senerit dhe Rigonit. Rigon e Sener në këtë pozitë të rapës, ku arritën hapjen e raundit. Në mënyrë shumë të shpejt ka mbetur era. Në pozitën e jungle eliminon Rigonin. Në smoke për Final Fuck edhe Sinopsi eliminot. Në atë play 3-3 situata. që erdhi Sinqia tek pozita e BFs, e kuptoj shumë mirë këtë play golden. 3-3, gjithçka është e barabartë. Shpresojmë djema, shpresojmë djema.
long range. Që t'i bëjmë 9 pik, pastaj të vazhdojmë në CT side, ku kuptohet që gjithka është ma lehtë në CT side. Në atë drejtim, Seneri në rrezik. Këtu apo jo, largohet edhe era. Largohet edhe kundërshtari era me atë AVP. Eci sekonda tjetër pik fituese. Shkojnë në nga ekipa Guild kundërshtare për një Eagles. save. Edhe pika 8 po vjen djema. Rigon e Sener dysha jon. E patë edhe jo. Sëver, sëver. Mirë Atë shumë. moment. Vetëm edhe një rund. Edhe imin e half time. Pozita e rampës. Lexim i lojës sikur një libër. Vallai bro, ma mirë se një libër. Super double pick. Tek dyshja tjetër Rolf. Dhe kundërshtari Bob XD. E shohim një lojë të lehtë për në offside kundërshtari jon Rolf. Vetë se ekipet janë full buy. I pit fitil 8 metra raundi i fundit. Flatron Pallas. Ishte një save nga 3 lojtar kundërshtar prej Godsent. Vazhdojnë të luftojnë për pikën e fundit tu kundërshtarët. Ka info si Tjetër nuk lojë se ka. agresive. Tashmë Rolf në pozitën e top mid. Kemi edhe një ndim nga lojtari tjetër Golden. Kjo kuptohet gjithçka nga Snopsi. Vjen me një call të shpejt për ekipën tonë Sinqa. Shohim 3 lojtar në Pallas nga Guild Eagles. Një fake nga Genci shumë bukur. Flatron në hapje të lojës. Eliminohet Super, kundërshtari super. Rolf. Vazhdon aty Seneri. Tentim nga ana e Ka qasës info. Bob XD i rrezikshëm në këtë double kill të shpejt por GX bro, GX bro. Në kundërshtarit Plopski Genci. Në short kemi 13 Ende situata. Golden që qëndron në hall por beside Golden në fund realizon këtë kill tek Genci. 3 minuta fatkeqësisht Kujtohet ai duel për ekipën kundërshtareve se nuk e ka info. Bob XD i cili 8-4. Mirë është dima, s'është keq. 5 ronde në ndojnë prej fitores mapës parë. Në mapën Mirage 4 pik për para Guild Eagles. Do vazhdojmë me pjesën e dytë tashmë ekipa jonë në City Side. S'është keq dima, super është. Krejt që na do të është vetëm fiturja, as shot tjetër, heq as skill, as ti fitojnë rondet pra bro. Për momentin jena na të fitu, kështu që kjo është më rëndësi. Për momentin jemi në avantazh, ekipa jonë është në avantazh djema. Si shpeshin edhe vetë 8 me 4 me ronde. Fillojmë me njerë me pjesën e dytë. Është Genci dhe Flatro, lojë agresive nga dyshja jonë. Shohim Flatron që arrin të futët deri në top mid. Kjo një info shumë e mirë. Ti ndihmojnë ndoshta edhe Rigonit të rikthehet në pozitën e keqen ku tashmë Rigon vetë se po lëshohet në atë drejtim. Vazhdon Flatro kërkon një kill. Problem se ekipa kundërshtar vetë se ka hynë Por në pasaj nga kundërshtarët. Besoj. Ambeti vetëm Rigon në pozitën e bench. Eliminohet ekipa jonë shumë shpejt ishte një timing jo dha si mirë. 5 minuta të fatkeqësisht djema. E Sinopsit dhe Gencit nga te dy anët. Tek Rigoni që mbeti komplet solo. Pika 5 për ekipën kundërshtare. Fillimisht pritëm një reagim nga Genci dhe Sinops ta gjinin ndonjë kill. Derisa kundërshtarët ishin në ndjekje për Rigonin tek pozita e benchit. Përfundon në raundi i parë. Tashmë pika e 5 për Godsent. Shohim Guild Eagles full eco. That's one thing I miss kind of about Go is that you don't see too many forces on this round. Afrohemi në connector me një stack të prej 5 litarve ekipa jonë, anën tjetër 3 litar janë vetëm në hold në pozitën e top mid. Shohim Plopski, Golden dhe kundërshtari tjetër Era. I feel like if we get a money change, you're not gonna have that feeling. I'm not saying people would go for the first buy, but when you get more money, you're gonna have, well, you know that you just go for Vetë se ekipa jonë ala është në pozitën e konektorit. Një lojë shumë e qetë nga kundërshtarët Godsent. Po ashtu edhe për ekipës tonë, vetë se fatkeqësisht jemi në equal round. I pozitës së window nga kundërshtarët, shohim rikthimin e tyre tashmë me 4 lojtarë në offside. Vetëm Plopski është ai cili vazhdon të bëj hold. Mid. Top mid afro dal nga dal ka pozitën e tij në Delpan. Nuk dëgjohet asnjëri nga
Lojtarët tanë, Nëse tash në e kanë. as më kuptohet se s'ka. Vazhdojmë me aksionin, kemi 2 eliminimet pakta nga Gjex e Flatro. Pika tjetër shkon për kundërshtarët Godsent. Pika 6 për ekipën kundërshtare Godsent. Janë Ekipa tashmë edhe suedeze. momenti i Gencit për AVP dhe 4 fora të gatshëm Guild Eagles. Mos lejojnë kundërshtarët suedez që të vazhdojnë gjejnë ende pikë tjera. Janë në momenti. Nuk e di ti ma mirë lutën T-site për më për... Ende ka kohë, alo ka kohë. Alo ka kohë t'jema. Shojmë një lojë default nga ekipa jonë, ishte vetëm Genci në kontaktin e parë, tashmë Rigon që afrohet shumë shpejt. Në connector e Rigon, kemi edhe Plopskin në një timing që Plopski vra të bën një lojë të rrezikshme në med. në pozitën under window. Tjetër smoke nga Sinopsi në tim, por Rigon që shumë bukur e fiton këtë duel. Super Rigoni, bro. Kundërshtarit Golden, vjen kundër përgjigja e Plopskit në Flatron. 4 kundër 4. Seneria kojnë nëse kojnë. Një play jo dhe si sigur nga Seneri. Sinopsi tashmë kërkon edhe killin tjetër. 3-3 rezultato. Plopski me një trade prej Glokit 3-2 Bobexdi që hap shumë shpejt. Fatkesisht të 3 runde kemi qenë pa fat jema. 17 killa nga Tri kundërshtari mistata. Bobexdi i rrezikshëm suedezi. Një miss shot tashmë nga GX tek kundërshtari Plopski. Në fund eliminohet Plopski nga Genci, e po në Bobexdi që nuk e Pak të në mura e një kill Genci. Vazhdon të bllokoj pozitën e window dhe connector aty kundërshtari Bobexdi. E në anën tjetër Genci do të vazhdoj deri në fund për një save. Është në lojë si Save GX. MVP, nice. Tjetë e pa mundur. Na do të jema, na do të. Ta zgjej një këllaz Genci. Problem. Ekipa kundërshtarëve sot e lut një lojë më agresive se ekipa jon. Gjatë që është tu i shkaktu probleme ekipës. Ishte një play Kjo AVP prej nuk ka tre dash. lojtarëve në pozitën Mirë e që e lidit, bani vetëm save Bobexdi Genci. ku qëndronte në BEPS. Lojtari Rolf që ofrua në fillim në pozitën e as. Pastaj ishte vetëm në pritje kundërshtari. Shojmë edhe njëre Seneri këtë se ka pas infën. Bra. Bob XD. Në atë eliminim të Senerit arriti shumë shpejt ta fitoj edhe roundin kundërshtari Bob XD. Shojmë edhe njëre këtë lojtar po lëshohet në mënyrë të shpejt në short. Kuptohet loja e tij nga GXX, bro. Genci tashmë ndalet kundërshtari Bob XD. GX. Atë play të AVP-s. Ka infën se Sinopsi këtu në under palace. Tek Flatro aty Genci. Shojmë Sinopsin në shadow. Është Rolf tashmë në entry position. Kundërshtari Golden lëshon një molotov No, në bro. pozicion ku Nice play për ekipës kundërshtare. Sinqa nga lojtari Rolf. Kemi 3 lojtarë që kanë arrit futen Flatro vesh në CT në site. pozitën e rampës dhe vetëm Plopski në Bash me connector. Senerin. 3 lojtarë GXX, në City nga gjithashtu. ekipa jonë. Rigon në jungle, do e shojmë. Vazhdojnë Godsent. Fron shumë shpejt për në asajt, se nere në anën tjetër me këtë kundër përgjigje. Atëm një jump prej mausit, dallash aty nga qaza jonë. Nuk arriti ta eliminoj bombën Pika Golden me kundër 8. përgjigje shumë Gjithçka barazot. Gjithçka barazot jema, arrin përfundoi na raundin me double barazot. kill. Barazot rezultati rikthehen kundërshtarët 4 Godsent, pik. 4 Rënd pik. të fitume për ekipës kundërshtare. Rresht. Nga 8 me 4 tashmë në 8 me 8. Fatkeqësisht jema. Pa fat kemi qenë shtë rundet e fundit. Mos harroni djema me bon subscribe. Pi u rikujtoj edhe një herë.
Bëjeni subscribe se ka më koni super giveaway kur t'i arrim 500 Militar që kanë subscribers. agresiv në ato playa. Por sëri Gjex. Entry kill i fituar nga ana e tij. Edhe në raundin e kaluar. Edhe në këtë raund Genci. Direkt tek snajperisti kundërshtar Era. Që me thonë drejtën është shumë larg Gencit. Absolut, absolut. Këtu pajton allon e djema. Kenci, bro, është tjetër niveli AVP-s. I snajpit. Precisja me njerën nga kundërshtarët tjerë, Bob XD dhe Golden 4-3 situata për ekipën kundërshtare. Nate kill. Me lejtarit Bob. Atro vetëm në pritje tek pozita letter në under window. Është vetëm Plopski. Po e vazhdojnë lojën e tij tashmë në connector 40 sekonda. Për kundërshtarët Godsent do t'jetë ky një flank ndoshta nga Plopski me atë rotate prej pozitës së kitchen. Kipa kundërshtar është. E treshja tjetër. Apps djema që fatkeqësisht. Epsit shohim këtë play të kundërshtarit Plopski. Është lëshuar komplet pozita e letter nga flatrët çfarë timing. Timing i tepër i keq, bro. Tashmë edhe në kitchen dhe në B-Eps kundërshtarit. Vetë se e kanë kontroll B-Eps. Eliminot në fund Qaza. Vetë se e kanë kontroll B-Eps. Super loj. Flatro me një push solo në short, eliminot edhe Flatro nga Rolf. Shohim sinopsin nuk ka fare info për Plopskin. Pika 9, 5 round e rresht për ekipën kundërshtare djema. 9-8. Sti qa po djema. Ndo këtë fati deshje të ma ershme. Fitojnë 8 raunde. Tani pa fatë shumë. Edhe nuk, e vërtet, s'mojtën me arrit koordinimin e duhur. O, shtu naj subscriber ajo. Jo, alo. Mos harani me bot djema subscribe. Për me hyne e giveaway. Tactical pause. Nuk është dash djema, nuk është dash me lëshu kështu. 5 raunde më t'i marrë rresht janë vetë se gjysa lojës, me 13 raunde vetë se përfundot loja. Thuaj se gjysa lojës, kështu që... E cekam edhe më herët në prezentim të këtij line-upit të ri prej 11 Kipa jonë vetë është vetë me pistoleta. kanë arrit 9 fitore Godsent. Shumë po lujnë midi, bro. Ekipa kundërshtare vetë shumë mid po lujnë. Janë në një formë shumë të mirë. Kundërshtarët Seneria ka info këtu. çuditshëm me dilitar në pallas, vetëm në kontakt. Ekipa kundërshare Fatkeqësisht jo djema. shot kundërshtarit Rolf në Senerin. Eliminot shumë shpejt aty. Edhe sinopsi. Sinops tashmë nga lojtari Era, double kill, triple kill nga snajperisti kundërshtar. Era. A 5 minutes ata vetëm rigornin e kemi në loj. Pika 10 djema, 6 round e rend fitu me pe ekipës kundërshtare. 10-8. Kundërshtarët Godsent. Tash i vese në full buy ekipa jonë. Shpresojmë dhe besojmë që s'kan me udhërzu. Se kemi ko, alo. Ndryshe. Ekipës kundërshtare tashmë janë me 3 lojtar në pallas dhe 2 të tjerë në top mid. E kanë kuptuar edhe lojën e Rigon, shumë bukur Genci. Një tjetër entry nga Gjex. Super Rigon me double kill. Super, është sen që nuk ka dash. Ky raunda do djema. Që ky raunda do Golden A ka infon vese për Rigonin. Nuk e besoj. Kundërshtarë Godsent krijoi No.
loj të shqetë dhe kontrolimin 4 e me mapës situata. Rigon në triple kill. Eliminot Për tashmë flatrën Laurent. versus Golden që shëndron në loj shpi, vazhdon në eliminim për flatrën kundërshtari Golden e shohim në ndjekje është Gjex, po ngutën djem, pse djema, pse djema. Shumë ngutën, nuk pat nevojë për push djema, s'pat nevojë me bë push. Guild Eagle sepse jemi shumë afër për fitonën e raundit. Golden i vëmendshëm, me shoj. Do me bë ace Për djema. fat të mirë. Nuk e ka infon. Arriti me Nuk e ka infon e Seneri djema. Let's go. Nuk pat nevojë me bë push ashtu djema. Çka po shohim ne këtu në Po, e këtu e bë ace. Këtu e bë ace djema për një. S'ka nevojë me bë push për të risove që u dash mu mledh ekipa djema. Lëshim U dash mu mledh edhe mi hi. shpotojmë nga Seneri, pika 9. Vetëm një pik larg ekipa jon Guild Eagles. A do të kemi një tjetër entry nga Gjex. Kush në top mid është Sinopsi në vend të Rigon. Dy kundërshtarë në atë pozicion, Golden dhe Plopski. Eliminohet aty Sinopsi me double kill, super double kill, vetëse Palasi kemi. Rigon i vëmendshëm, apo Gjex ai cili e plotson atë eliminim deri në fund. Vazhdon dy sharol. 4 me 2 situata, djema na dot edhe Kira na dot shumë. Janë veserondet finalet mapës parë. Shpejt edhe nga Seneri. Era me një kill në Sinopsin. Guild Eagles në avantazh. Full blind flatro. 3 me 1 situata, vetës edhe pika 10, për shpresojmë që po vjen. Super, pika 10 djema, 10. Besoj që po rikthehemi, vetëm edhe 3 raunde na don për me fitu mapën e parë. Shpresa ende gjallë. Presja jon. Në mapën Mirage. Ende gjallë, ende të fort djema, vamos, shkojmë. Ancient veç ka mapa e atë play shumë mirë Sinopsi. Kundërshtarët zaventësojnë në mënyrën më të mirë aty Rigonin nga ajo pozit apo ai push i shpejt në top mid. E po dy raunde rresht. Ai double kill na shpëtoi. Golden veç është under window. Golden dhe Bob shumë afër në Checking under window. short. Anën tjetër kemi edhe Rigon dhe Gjex. Nice damage ju ka bo me granat. Nuk e di jo e kështë që ti granat njëve. Veç Kobe ju ka bo fort. Tashmë nga Sinopsi ku do të afrohet në Shadow. Seneri, super flatrë, super Seneri djeva. Kemi edhe bombën që është bërë drop. Një plus si madh për djemët. Flatros që nuk ndalet. Tjetër kill nga ana e Flatros. Veca ka rigunim, nuk e ka rigunim infon. Fatkeqësisht nuk e ka infon. 4 me 2 situata në favor të ekipës tonë. Shojmë është ende gjallë, vazhdon Flatro në kërkim për Plopskin. Flatro aty i sakt në 4 me 1 super flatro. Flatro. Djema mos harroni me bos subscribe. Shkojmë për 500 subscribers. Kur t'ja arrim ato subscribers, vetë se është një super giveaway pej njonin pej juve. 3 kundër 1. 30 sekonda. Nuk arrin të bëj pritje më tepër të kundërshtari Ralph Fende. Pra me një stata vetë se Ende gjallë, suedezi shpëtoj për pak nga Flatro, do e shohim Sinopsi. super. Pika 11 djema për ekipën tonë. Vetëm edhe 2 raunde në ndojnë prej fitores mapës parë. Vetëm edhe 2 raunde shikus të ndëruar. Kemi mapën e parë në Mirage. Në këtë raund shohim ekonominë e Dobotek. 372 subscribers. Faleminderit shumë faleminderit djema. Lidhen për një rush. Kes që nuk ma qet. Këto pistoleta krijohet al default play nga ana e tyre. Nuk më lajmëron YouTube vetë se kush e ka bërë subscribe. Po djema jemi ofert një super giveaway, kështu që vazhdojmë. Mos harroni me bërë subscribe edhe vazhdojmë me lojnë. Ati play të shpejt nga Bob XD. Vazhdojnë t'jenë vetëm në hold. Ekipa kundërshtare Godsent.
I was gonna say Shojmë në window është Rolf. U eliminon Rigonin këtu kundërshtari Rolf. Yeah. What you said as well. Shumë bukur Genci, por që Rolf has found 2 headshots. Hold on a ishte I sec. bllokuar përsëri nga AB Gaming Ale, faleminderit shumë për subscribe njeri. Shumë faleminderit. Kill nga ky lojtar Flatro I vëmendshëm. Po ashtu brilliant kill edhe Osmoni FN. Shumë faleminderit për subscribe. Dëgjon shumë shpejt qazën dhe Shumë faleminderit për subscribe Djema. vjen me info por bashkëlitarin Golden. Shohim era në këtë timing arrin të bëj hapjen e B-side 2 kundër 2. Well, surely. Smoke down. Plan not going to be for the apartments though. And Golden has to get out onto the site to defend this. Era walks a whole lot closer. Shumë bukur Flatro në momentin e dur, vazhdon të bëj atë pritje. Golden vazhdon kërkon eliminimin për Snopsin, vjen ndihma e Vazhdon me bashkëlitarit 2 meni, Era. stata. Është pozita e Bjeps ende për lojtarin Golden dhe në site kemi Nëse Era një meni ku dima, nga Flatro. info da ka Flatro edhe një. Flatro Flatro t'lutem Flatro. nuk ka A ka info? ta me vete Flatro. Flatro. Apo jo. Flatro dhe fantastiku Anita jon Djema. Edhe pika 12 për ekipën ton. Pika 12 tashmë për Guild Eagles. Let's go Djema. Flatro 25 vrasje nga Juanita jon I dashur. Anita jon I dashur. 10 shpotëm përsëri. Vazhdojmë Djema. Gabimet vogla por që po na kushtojnë pastaj në këto raunde vendimtare. Shohim edhe momentin ishin shumë afër që të realizonin një klaç. Kjo që na do Djema, kjo që na do. Godsent. Flatro si gjithmonë e shohim super play Flatros. E kuptoj pozitën e kundërshtarit dhe me ato lëvizje tika taka. Flatro për pikën e 12. Vazhdon me një push solo aty Seneri. Ishte një vendim nga dysha Flatro e Sener. Mos më përfitohet ky pozicion nga Flatro. Dhe shohim qëndron vetëm Bob në pozitën e Bjeps. E krijohet një hapësirë tjetër këtu prej Flatros apo jo. Duket se është dëgjuar Flatro nga kundërshtari Bob. Suedezi që eliminohet shumë bukur nga Flatro tashmë para zonë s'ka 4 kundër 4. Super Djema, vazhdojmë. Rikon në close range tek pozita e rampës. A ka vetëm infon për Golden. E shohim Rikon nuk lëshon. Rigon man, 4-3 situata. Vazhdon reagimi shpejt I Rolf, përshëndetje. 4-2. Edhe për lojtarin tjetër nga Rigon, Plovski në kundërpërgjigje për Flatron 3 kundër 2. 40 sekonda jemi në fund të mapës miras. Në një lojtar më shumë ekipa jon Guild Eagles, Era. Pozita e tij e rampës. U afro dan nga dal tashmë në tiket. Kërkoj eliminimin e Getsit, çfarë timing I GX këto, 20 sekonda. Ishte shumë mirë në pritje të rampës Genci. E shohim GX nuk ka ende info për lojtarin Era. I cili po futet shumë shpejt në default, do ndëgjohet nga Rigoni kundërshtari Era. Jen tashmë dhe reagimi eliminohet aty Plovski nga Sinopsi Gjiki. Super. Përfundon se s'ka 13. Super Djema. E vetë se ftu mapën e parë. Për Guild Eagles do të vazhdojmë me mapën e dytë, map pick I kundërshtarëve Godsent Ancient. Super Djema, vetë se ftu mapën e parë. Keq ka na do të vetëm edhe mapën e dytë edhe vazhdojmë tutje Djema. Shpresojmë për një fitore. Pas një pauze të shkurtë si gjithmonë, shikues të nderuar. E pas kësaj analize të shkurtë nga Dysha Zerfer dhe Ted CS. Ju falenderoj shumë për suportin e madh. Mos u largoni, rrini me ne. Shumë shpejt do të jemi live me mapën e dytë në Ancient. Vazhdojmë Djema, shpresojmë që me pas fat edhe me fitu bindshëm edhe mapën e dytë. Shpresojmë një fitore në ekipën tonë, shpresojmë e besojmë që djemë tonë kanë me na bon krenar dhe kanë me vazhdu me na bon krenar.
Kështu që jema për moment jem 372 subscribers. Mos harroni me bë subscribe se është një super giveaway që kem varet për juve. Ardhja e giveaway-t mundi mi bë 500 subscribers në është shumë shpejt, po në është në marrë dhe ko. Po si do që tjetë në ato momente që ja rrim 500 subscribers, ka me u shpall fitusi i një super giveaway. Diçka që ka të bëj me gaming, po çka nuk du mi u tregu tjeva. Shpresoj që mos zvanohen dhe t'ja rifillojmë falni me lojën në mapën e dytë në Ancient, nëse nuk gaboj. Tan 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 tan. Edhe 8 minuta jemi larg mapës 2 djema, veç kajt marrë diçka me hangër, ju kisha lut 2 minuta me njervi, se shumë mund t'jam bro, veç t'ha diçka shpejt me njervi djema. Zvanura, mos harroni me bë subscribe edhe qëndrani me nej mas 8 minuta vrekthejmi.
Djema vet se u rikthym e shikojmë pro live. Subscriber count 372 jemi për momentin. Hongra pak për gjema se ketëm më lëshoj buka. Shpresojmë që me ftu edhe mapën e dytë. Kështu që ju djema mos harani me bë subscribe kush do që merr pjesë. Kush do që me marr pjesë në giveaway. Për 500 subscribers, 373 subscribers, faleminderit shumë. Nuk e di veç pse nuk mi qet YouTube-ja subscribers. Jemi djema pra jemi offer giveaway-it. Në ndonë edhe shumë pak subscribers. Më besoj që me juve i mërim shpejt. Besoj që një periudhë kohore të shkurt i arrim me juve. Që edhe me shpall fitusin atëre, shpallëm bashkë 374 subscribers. Shojmë djema edhe vetëm edhe pak dejnë 500 arrim shpejt. Edhe njani për juve vetë se ka më konë fitus i një super giveaway që ka me ba. E meritoni për 500 edhe për 1000 subscribers ka me pas. Njëtë në kokina me pas giveaway edhe për 1000 subscribers. Kështu që keq ka duhet ju me ba është me kliku butonin subscribe për me hy në loj. Ju uroj fat sa ma shumë djema dhe shpresoj të keni fat edhe me fitu giveaway. Vetë se besoj që jena rikthy. Besoj që koha e pushimit ka kalu. Vetë se jemi rikthy, po jemi rikthy djema. Kështu që djema ftoni shokt. Ta bojnë subscribe, bëjeni share streamin. Shkojmë sa ma shpejt ja rrim 500 subscribers, aq ma mirë është për juve që me fitu shpërblimin sa ma shpejt. Mos me marko. Yeah, absolutely. I feel like after map number 1, for anyone that might have missed it, the Guild Eagles are not going to be that happy with how clean. Shpresojme me fitore në mapën e dytë djema. It was nowhere like it felt like at the start was a really close game, then Guild Eagles were able to get away with an 8-4 first half, and me standing there thinking, okay, 8 rounds on the D side. Vetë se po e qes edhe një Really good, high tempo, a lot of aggressive plays, a lot of Gazbend Gashi, faleminderit shumë për subscribe njëri. we expected them to close it out fairly easily. Well, it wasn't as easy, but I guess they were able to crack the formula. Ta qes edhe një postim shpejt për You know, with Engine coming up on a normal day, if the Eagles weren't as scrappy as they were on Mirage, I would say that they have a shot at a 2-0. At this point, though, Jack, I'm not necessarily sure if Godsent are gonna let this one slip. Yeah, we've got a little video to show us, show you guys at home, really, before we do jump into map 2. So we'll go ahead and play that. Make sure to get involved as well. But they've still, unfortunately for them, fallen victim twice. The cash register, make that price. So as you can see there, yeah, you can participate. Of course, where did that player go? Where did C's go? Did he exit or did he go towards
the stairs. If you Schön, want Jema, to schön. head over to the socials, you can see them down below. Compass_CS2 on Instagram and on Twitter or X, as they now call it, I suppose. I sounded really old when I said it. 375 subscribers. Vësa u banëm. Shumë pak subscribers na don. Për me arrit 300, më falni, 500 subscribers për me shpall fituesin e giveaway. E një super giveaway. Kej qka doni me bot jema është veç subscribe. Pjo thoma njerë për rikujtoj, mos harroni me bo share, mos harroni me fitu shokt. Që pse ju njoni për juve me fitu. Edhe ju uroj sa ma shumë fat jema. He could do it again. I don't want to count them out for sure. On paper, they should be the better team, but we will see. Godsent response has to be now. It has to be now. Ancient starting up any moment. Ancient. Unë e djeme e thamë ancient. Unë e thamë si frangesi, nuk e di që së një thamë ancient. Zdi bro, më vjen shumë prapë. Rikthehemi me njerë me mapën e dytë dashmë në Ancient. U e shojmë në City Unë e thamë ancient jema. Ta ancient, unë e bro, së një thamë. Shpresojme me një fitore. Let's go Shqipe. Gazmen Gashi, famderit shumë bruda jem. Ftoni show, këti arrim 500 subscribers. Sa ma shpejt. Edhe ta shpallim fitusin e giveaway. Shpresojme edhe në mapën e dytë fitore për ekipën tonë. Streami pram u kanë flak djema. Pika parë për ekipën kundërshtare. Mos harroni me bë edhe like gjithashtu djema. Bëjeni like streamin. Ke bëjmë veç në City side. Nuk e di pse djema ekipës tonë ma shumë dëgjush i shkojnë T-side se në City. Më falni, se në City side. E pa me edhe në mapën e kalume në Mirage. Vetë se 6 rounde i hupëm rem në City side. Unë menova që ka më konë malet. Po fatkeqësisht ke kundërta. Lejuan ekipën tonë të reagonin as edhe 1%. Plopski tashmë në eliminimin e parë. Gjenë këtë kill tek flatrën, një miss smoke nga ana kundërshtarit Plopski. Shkojmë jo. Kjo do të ndihmoj një vision vogël aty. Sinopsi dhe Godsent apo jo eliminimin. Nuk e ka info në Godsent këto bro. Sinopsi në heaven. Kojnë eliminimin e Plopski. Nuk e ka asë njëri info në fatkeqësisht për kundërshtarin. Për vendodhjen e kundërshtarit. Gjitha tentimeve nga ekipa jon era. Pika dytë për ekipën e Godsent, ekipa suedeze. Ishte një iko tashmë momenti që vazhdojmë përpara prej këtij raundi. Vazhdojmë jema, vazhdojmë, shpresojmë për fitore. Shpresojmë për një fitore pjendshëm për ekipën tonë, vetë se mapa e parë ka vështirë, 13 me 10 për ekipën tonë, favor të ekipës tonë, po në fund ditës keq që na do të është fitoria, asgjë tjetër. Është edhe i lehtë që të bëhet një lloj i comeback-it. Arrihet shumë shpejt edhe konfidenca apo ai lloj i vetbesimit. Vazhdojmë tashmë me këtë reagim të kundërshtarit Bob XD e pa besueshme kjo i vetëm me një 5-3 situata. 5-2 faktikisht. Në pozitën e Donat përsëri GX e Flatrova se eliminot. Eliminon, është sinopsi me kundërpërgjigje
kemi këtë situatë. 4 me 2 stata në favor të ekipës kundërshtare. Problem për dyshën sinopsis e nere, po me dhe mëjret eliminimin e Flatros aty në redë në tashma era me një one tap tek sinopsi. 4 me një stata fatkeqësisht për Senerin. Qaza ende gjallë. Arrit afrot në pozitën e dur këtu në hevën e shojmë Ralf, po frapon me C4 e në fund eliminon Senerin. No. Kundërshtari GG, unlucky guys. Qaza, Herët është alo. Kimko. Godsent. Shpresojmë për një rikthim të fuqishëm të ekipës tonë. Lojtari Bob. Shojmë atë nere momentin. Fillimisht në Rigane, pastaj edhe në killin e dytë tek GX. Vazhdojmë me raundin e 4, shikues të nderuar. Kemi një tactical timeout. Tashma është ekipa jon. Ekipa e parë që arrin me bu call timeout. Shpresojmë që trajneri veç se me ndihmu ekipës. Shojmë kemi blerje të pistoletave CZ57 nga Rigon Flatros Sinopse Sener. Nga një nade. Shpresojmë alla besojmë për një rikthim. Super kill për Rigonit, edhe edhe AK-n e ka dur të veta. Gjo që ju është dasht ekipës tonë. Rolf dhe Era 5 me 4 stata. kanë arrit afron Amen. Shkote Molotov në pozitën e Ninjas. Tashma eliminohet Rigon nga Golden. 4 stata. Shojmë një smoke të Super kill Seneri. Kundërshtari Rolf. Ishte në gjumë definitivisht lojtari Rolf. Super Seneri. Super kill për Seneri djeva. Boost të shpejtë eliminoi lojtarin e Amenit. Me vetëm një 5-7. Shojmë edhe këtë play. Shumë të mirë të Flatrës vetëm nga një jiggle pick. Në drejtim tek double doorse dhe pozita e 4 midit. stata në favor të ekipës tonë. Gjithçka do të përfundojë në as-side, shikues të nderuar, e shohim po mblidhen tashmë në A-main treshja e ekipës kundërshtare Godsent. Era Plopski dhe Golden. 25 sekonda, gjithçka kuptohet tashmë edhe nga ekipa jon Kill Deagles. Double flashes në drejtim tek Genci, vazhdon Seneri këto, GX tonë tjetër. GX aty nuk ka rrin tash e tretin Plopski i shpejt në këtë Një rakim. situatë djeva. Por jo dhe aq i gjatë Plopski eliminohet. Super Flatro. Super play. Pika parë për ekipën tonë. E pomat menaxhim të situatës në mënyrën më të mirë nga Genci e Pika parë në mapën e dytë për ekipën tonë. Që erdhe nga Donat. Ja në momenti këtu. Ishte Era që eliminoi Sinopsin, pastaj edhe dysha jo nga Plopski. Vazhdojmë djema, vazhdojmë. Eliminuan me ato trejda. Super play. God Guild Eagles. Qysh, jam rëgjallë jemi alo. Një plus i madh tashmë për djem tek ekonomia edhe e ekipës. Tash kemi vetë një ekonomi të mirë, që XX ja ka marrat Nga ekipa AVP në vetë. Këtu në T-side ku po e vazhdojnë lojën e tyre me 4 EK dhe një AVP të sniperistit Era. O presim Gencin, shkëlqej këtu edhe në mapën e dytë në Ancient. Përveç në Mirage e pon ato playat e tij në City Side. Në çdo round vazhdonte Genci me entry kills. Shumë djema. Tërsa mbron City nuk s'pjo hes fort ekipës tonë. Tashma Era në pozitën e midit ishte gjithçka e planifikuar prej dyshës Njëre Bob mund dhe Era Sinopsin. që largoi Smoki në mid, vazhdonte me këtë entry kundërshtar Era.
Rigon. Rigon këtu, super fake i flatrës ma wallbang në pozitën e Kevit. Ishte vetëm një fake nga flatrë dhe ky play bukur i Rigon. Tash po Plopski ka arrit të futet në Kev. Super info tjetër e flatrës për Rigonin. Shojmë Rigon me njerë në momentin e dur, tërheqje ti propa. Direkte në red room. Flatra ka vendon e kundërshtarit. Play Plopski nga flatrë. Një info, nuk e di. Një minut kohë këtu për ekipën kundërshtare. Oh, bro. Ka ngecur Pullovski. Nuk po arrin ta kuptoj. Super, super, super. Pullovski, por kemi edhe një tjetër eliminim është Bob në Godsent tashmë kundërshtarit. Do të kërkoj këtu edhe Senerin dhe Flatron. E shohim një setup prej Flatrës dhe Senerit. Flatro kërkon tjetër kill por. No, Donet bro. që s'ka nga kundërshtari Rolf nuk arrin Seneri. Tash eliminimin ndaj lojtarit Rolf. Super play Rigonit këtu nuk lejon. Jemi një stata shpresojmë gjema, besoj që Rigoni vetë se ka me e qitë këtë Lojtarin rand, e këtë fundit pikë. era Rigonit tashmë gjithçka kuptohet prej këtij Molotovit të hedhur nga sniperist e era, vazhdon rrugën e tij për në outside. E shohim Rigon prapa prej pozitës së heaven. Një kundër një atë do të kemi edhe një pikë tjetër nga Guild Eagles. Po shpresojmë gjema. Afrohet Rigon. Tashmë prej Donat. Zero info nga kundërshtari era. Super, super gjema, super. Po vjen edhe pika dytë. Po vjen edhe pika dytë për ekipën tonë. Tjetër pika dytë që kushton ndëruar Guild Eagles. Shkojmë gjema. Halo herët është, halo është ma E pa me rundat e shumë parë. mirë këtë timing, ja dhe njërë momenti. Arriti që ta afroj në atë mënyrë në heaven. Rigon ishte në të njëjtin timing edhe Flatro. Me atë wallbang, ku e shpërqendroi Super, komplet mirë, ekipa shumë. kundërshtare, sidomos lojtarin Golden, Shpresojmë me vazhdu kështu vetë. i cili nuk e dinte as ka po vi plumat. 5 lojtar tashmë tek pozita e bime nga ekipa kundërshtare. Full buy, 4 e kea një tek 9 nga Plopski. Flatro e Rigon në pozitën e heaven. As edhe një lojtar në mid nga Godsent. Shojmë janë në kontakt këtu. Kundërshtarët është Bob, ai i cili do të futet në entry. Vazhdon tashmë gjithçka për këtë rush play në posajt. Vjen kjo info edhe për sinopsin. Sinopsi Flatro, Eliminohet Flatro nga Gjashtë. Bob. 4-3 situata. Sinopse Rigon në pozitën e default, eliminohet shumë shpejt edhe Sinqia. Na bro, fati do të me bazë. Lojtari Bob në lloj shpingaj, wallbang tjetër që erdhi prej Sinopsit Sener. Tash po me këtë rakim të shpejt Golden pritja për çazën, eliminohet Seneri, ka vetëm një kill. Ka Dy me një Rigoni, ja, mund me fitu prap. Tak shumë shpresojnë Rigoni dhe besoj t'juma që vetë se Pozitën përsëri në Evan nga Rigon, Super. eliminohet lojtari se Bob. kundërshtari Golden e ka Vetëm info. Golden gjithçka kuptohet nga Rigon. Por No, Golden i vëmendshëm bro. reagon shumë Golden shpejt, i vëmendshëm. direkte në kokën e Rigonit këto humbët. Ja, mos harroni me bës subscribe për me hynë giveaway. Shkojmë për 500 subscribers. Që t'ja arrim sa më shpejt dhe njoni për juve të shpërblehet. Centralizante edhe një tjetër klash. Shfulja joni dashur. Shfulja joni dashur. Shojmë në halt by. Tashmë ekipën tonë. Nuk kemi ndonjë setup mes Godsent dhe Rigonit. Shojmë një solo play të Rigon. Pozit. Fatkeqësisht ket me pistoletave se ekipa jon. Dy lojtarë në mid nga kundërshtarët Godsent. Rolf ka arrit që futet apo Regjia është ka problem nëse s'ka vaj se 4-2 është për ekipën lojtari Plopski. kundërshtare bro. Nuk ka për ekipën tonë. Që i shkon mirë më konë për tonë. I cili ndodhet në pozitën e Kevit. Afrohen aty dy lojtarët Golden dhe Plopski. Shohem këtë reagim të Sinopsit dhe Rigon. Janë kontakti i parë, nuk kam fare info për Rigonin këtu ekipa kundërshtare. Eliminohet shumë Pua, shpejt bro, aty çfarë Guild trip. Eagles apo jo, vjen Rigon tashmë me këtë double kill. Por është krejt
Si shti vetëm Rigon. That one is a good. GG, unlucky guys. Nice try. 5-2. Godsent. Have a 5-2 tashmë rezultati nga kundërshtarët Godsent. I Nice would try, love- ishim në hold by. I feel like the main goal was to set up Regon for a kill there. Të rrezikshme ekipa kundërshtare djema. Ishte një bait I guess mode to keep shumë them. i mirë nga Rigon, gjithë ka planifikuar për i dyshës sinopse Rigon. They just got mowed down. Që Would po have loved edhe to see them just 2 commit killa to the tjerë bait me and ato see how full much kills swings. can Regon find from Rik that bës sajt angle, në but cave nga still, dysha it was flatro. just an ego, so not too much Dhe thought I Senar. guess behind it. No reason to discuss it for any longer as give the Eagles, they have the guns once again. It's an AVP for GXX. He's gonna get posted on that shelf angle early on. Pozicion tjetër i Gencet e shohim në donat. Yet, any moment Vazhdon now, lojën e he tij gets GX. shot in an opener, but Tashmë një kundërpërgjigje që Flatro objektu eliminohet. nga Seneri me në double Flatro. kill, super. Super trade Tokyo from a good Eagles i play. Chozës në dyshë Blopski dhe Golden. Flat by Flatro. Me njerë në avantazh ekipa jon. Me një lojtar më shumë. Është sniperisti Era i cili po vazhdon të bëjë hold në bro. pozitën e B-main. Dhe shohim në rrezik. Vazhdon Rigon, tjetë Rigon. O pa ti qëndron Seneri. Eliminohet Rigon nga Era, do e shohim, a kemi një tjetër trade nga Seneri. Eliminohet Sinopse gjithashtu. pozita e Kevito. Vazhdon të afrohet kundër GXX e Senerin vetë se e kemi në kuptohet gjithçka. Se ku ndodhet tashmë edhe Seneri. GX i vetëm i duhet një save. I duhet një save. Patjetër një save. Patjetër djema një save. Arrijet bot plant edhe bomba në Godsent nga Godsent tashmë e I shohim. duhet një save AVP djema, patjetër. Ta realizoj këtë save apo jo. Një fillim jo i mirë për ekipën tonë. Shpresojmë që mos më na shku dhe Sinopse i Tajejat. Eliminim loja kështu komplet. pozitën e Kevit. Ishte lejtari Bob në avantazh për Sinqen me atë pik më herët. Godsent are the much better team. The scoreline definitely does prove that. A duhet ndoshta të fokusohemi me AVP play këtu tek pozita e Kevit, tani shumë komplet donat dhe Now on 6. pozitën e midit. Yeah. Raundet e I think fundit those gjithçka are u messing up fitua because of some of the replays. nga Don't Godsent get pikërisht overly confused. në Our atë team is on it, pozitë, and hey, në aftësitë të bës, it's right now. sidomos tek pozita e Kevit. Kemi një Problem box, djema. Problem teknik tashmë është Flatra i cili It's nothing too serious. ka një problem të vogël këtu me disconnect prej serverit. Do presim Flatro rikthehet me njëherë shohim Kthejt Flatro me është njerë tashmë në problemi server. vogël. To kind of share on what's been going on. Of course, not in the podcast way. We're not going to share what's been going on with our lives, but Ja se problemi vogël për flatron for tonë. those of you that have missed the first game of the day, we did see the first matchup of the 1-0 bracket, I guess you could call it. It was 9 Pandas alternated tags game, and the 9 Pandas were able to take it home. Një i din djenja djema më falni, e kam një ndjesi që i kam e shku edhe në mapën e tretë nëse s'ka vajke në overpass. Of Mirage, Po overpass. and this is going to be our second and final game of the day. 6 before pik we have nga two more Godsent, coming up. vetëm It's edhe gonna be 4 three raunde. Inshallah jo, po nuk e di që ashtu e kam një fan ndjesie. second one, so Bob Përfundoi edhe kjo pjesë e Ekipa kundërshtare shumë mirë të Ekipa lutë. jonë sure not to City miss them out. nuk kanë arritë të dalin ende në plus. Po ende janë gjallë ekipa jonë, pa problem. Vetë se ekonomia është shumë e dobët e ekipës tonë. Ka njëjti pozicion, Gence tashmë i vetëm A hard buy coming në up for the offside. Eagles, just the AVP Reagimi for GXX. direkt në mid nga ekipa kundërshtare me throw të smokave në pozitën e Red Room dhe po ashtu në donat. Ku kemi lojtarin Golden në mënyrë shumë të shpejtë arrin me atë Mac 10 play të afrohet në window. E shohim Plopski i vëmendshëm tashmë në këtë timing të duhur, shumë bukur Flatro. Bukur Flatro. Arrin tash e këtë trade Flatro, blokon atë dyshja jon. Flatro e Sener. No, Bob XD me vetëm një spray. Double arrin kill. Këtë double kill kërkon tashmë edhe Sinopsin, lojtari Bob. Again, Synopsy might have a chance to find this kill. As Bob XD fails to jump. Bob XD kërkon atë jump This smoke. Oh, në këto actually drita. does a lot of damage. He's away with the kill. 2 me 3 stata, ende kem shpresa djema. Yeah, Pozitën e Ende Red kem Room. shpresa. Eliminohet Bob, shumë bukur ai play. Sinopsi doesn't really matter ka unless vetëm 12 HP tashmë. Me të lashe për seri Shanset e ekipa vogla. jon.
Kuptohet edhe ky play I GX nga kundërshtari era pika 7 nga Godsent. Të lashë me Po ekonominë në hesin të pas shumë. lojën në mapën Ancient. Ishte një map pik nga kundërshtarët tanë suedez. Shojmë sekretin e lojës së tyre. Technical pause, prap. Lojë më tepër defanzive. E provoj shumë mirë aty. Pesha e Godsent në mirash. Në City side sidomos. Që tragoj në ndonjë play agresiv. Por e pam që u ndëshkuan shumë let nga Guild Eagles. Shpresojmë tema, shpresojmë, nuk e di. Është një zënë që nuk e di, po shpresojmë për në rikthem të ekipës tonë. Shma po e vazhdojnë atë stilin e lojës së tyre me nga një kontakt në të gjitha pozitat e mapës. But in terms of Godsent, like just in this map alone, to be honest, Tjetër they problem haven't done much teknik. wrong at all. Pra unë s'ka bëj afro 10 minuta ka zgjat një problem teknik. Kur shukon pra në stream e din A duhet ndërsa edhe 3 raunde që kundër ekipës serbe. të afrohemi tek pika e 5. Ngushtohet paksa rezultati këtu. Problema shumë. Jemi live, vazhdojmë me njëre në raundin e radhës. Dilitar në Problemi jemi, problem shumë. Për ekipën tonë, deri tash patëm se probleme ekonomi shumë. Vetëm Plopski në banana dhe Bob në pozitën e midit. Dhe shumë Plopski vazhdon lojën e tij në kontakt. Ka fare frikë këtu lojtari Plopski shumë. Pesa ka jeni for rigoni mirë shumë. Të paktën me mujt me bosh 7-5, djeme shkon super top. Që po vjen me nga ekipa kundërshtare. Shohim që s'ka kuptohet tashmë nga Sinopsi. Ka pozitën e tij në default Sisja. Reagon në mënyrë shumë të shpejtë. Arrin të përfitoj kohën, e shohim edhe tërheqjen prapa tashmë të kundërshtarëve Godsent. Kthehet prapa këtu Golden Peak GXX. tek pozita e midit me 5-3 stada për bashkëtarët e tij. Ka mbetur djem vetëm ton, Rolf. favor djemve ton. Shohim rriqet edhe lojtari Rolf. Tashmë të fokusuar për Amen ekzekutim këtu era eliminohet Sinopsi. Qera bro. Në një lojtar më shumë janë ekipa jon Guild Eagles. Seneri aty, një solo ping nga ana e 3 me Senerit 3 eliminohet shumë stata. shpejt. Është kundërshtari Bob që arrin të fitoj këtë duel. Nesti dhe Senerit. Rigoni prapa, eliminohet Era era. super. Vazhdo Rigon, loja agresive nga Rigon. Djeme Dëshkohet dy edhe stata. Rigon. Reagimi shpejt që po vjen nga Flatro. Mirë shumë, djema Për pika e bashkëpunim mes Flatros dhe tretëve Rigon, erdh pika për e ekipën tretë tonë. e Ekipës son Guild Eagles. Vetëm edhe 2 raunde shikues të ndëruar. Shkojmë djema për 380 subscribers, edhe 5 subscriber na duhen Këtë aksion nga dyshja për me Rigon e arrit në Flatro. 380 Gjejmë edhe pikën e 4 dhe pastaj të subscribers. gjithë Po problemet ashtu për kur t'ja arrim ekonominë e 500 ekipës subscribers kundërshtare, veç është një trajtojnë super full play. giveaway. Që njëri për juve, Çka do të ndodh këtu? që njëri për juve se ka me e fitu këtë shpërblim. Kështu që shkojmë djema për 380 për momentin. Është loja shumë më Që lehtë. kur me t'ja Rigonin arrim në metën e Sinopsit 500 outside, subscribers kurse njëri për Gencin juve në që tash të merret pozitën ka e me kedet me u MVP. shpërbly. Shohim Gencin loj komplet defanzive nga ana e tij. Vetëm 2 lojtarë në banana nga ekipa kundërshtare Godsent. GX tashmë në eliminim tek kundërshtari era. Vazhdon Genci. Eliminohet edhe lojtari I midit Bob nga Rigon. Sënere me kundër përgjigje për Flatro. 4 me 2 situata djema. Shpresojmë që half time e përfundu 7-5. Vetëm Rolf në atë pozicion. Ma mira që mundemi me ba për momentin është GXX. Tashmë GX. Po vjen edhe pika 4 shpresoj. Duaj më herët që zavencoja ajo pozit nga GX. Një loj shumë më e mirë nga Guild Eagles me Gencin me AVP këtu në boss side dhe në cave. Loj më e sigurt. E sidomos nga ky playstyle që po e shohim tashmë nga kundërshtarët Godsent me lojën e tyre defanzive loj
më qetë se sa me ekipë tjera. Eliminot tashmë sinopsin nga Golden. I vetëm është kundërshtari apo IGL i Godsent. Tremeni stata. Po dhe IGL për një kohë shumë të shkurt në Fnatic. Kundërshtari Golden. Rigoni me një super pozicion, bro, është ai. Kuptohet. Guild Eagles në të gjitha pozitat e mapës. GX në heaven, Rigo në A main dhe Seneri në B main. 10 sekonda për suedezin Golden. Nuk do të mjaftoj koha që ta gjej një klash ky lojtar. Super. Super jema. Pika 4 po vjen për ekipën tonë. Shpresojmë që me përfundu gjithçka 7-5 në half time. Të ndëruar këtu për Guild Eagles në pjesën e parë. Shpresojmë ta plotësojmë edhe këtë pikë e tjetë më e lehtë. Anë tjetër në T-side. Shpresojmë jema, shpresojmë. Swedes. Actually, no SMGs. They've opted for the pistols. The extra few pieces of utility. Vetë se ekipa kundërshtare dy vetë janë me pistoleta. Shojmë sinopse e Rigon. Gjithçka e njëjtë sikur që më herët nga ekipa jonë. Eliminot Golden nga sinopsi. Super. Me 2 AK-a dhe një Galil që kam bet në këtë aksion për kundërshtarët Godsent dhe vetëm një Deagle për kundërshtarin Bob shumë bukur Rigon. Super sinopsi. Double kill nga Sinqia. 5-2 situata për ekipën tonë, favor të ekipës tonë. Veç të shpresoj se edhe po shpresojmë që edhe pika 5 po vjen. E shohim një fail i spray nga GX e shohë ka infon. Kërkoj Genci deri në fund për eliminim. 5 minutë do të jema. Edhe pika 5 po vjen. Fljatro aty. Nuk ishte i sigurt për vendodhen e kundërshtarit era. Eliminot në fund snajperisti. Super jema, ma mira që kemi mujt me ba. Përfundon pjesa e parë. Këto rundat e fundit do kanë. Do 7 pikë për ekipën kundërshtare Godsent. A do të kemi rikthim deri në fund. Shpresoj për një rikthim në T-side jema. Prej Guild Eagles apo jo, do e shohim tashmë në pjesën e dytë. Shpresojmë për një rikthim T-side për ekipën tonë. Do ta përfundojmë këtë fitore, bro, sa më shpejt ta përfundojmë. Përfundojmë gjithçka në mapën e dytë. Vetë se mapën e parë e kena fituar. Mirage me 13-10 për ekipën tonë. Po presim anën tjetër edhe lojën e kundërshtarëve Godsent. Shohim se si do të jenë të përgatitur në mapën e tyre më të mirë që nga 11 ndeshjet e fundit pasha e Godsent. Shpresojmë për një rikthim të fuqishëm për djemtar. Në tjetër një triple setup në B-side kurse i vetëm edhe në red room qendron Golden. Ekipa jonë arrin të kaloj prej pozitës së midit tashmë në heaven, afro të sinopsi. Nuk arrin ta gjej killin ndaj kundërshtarit të Rolf i vëmendshëm për ndonjë reagim në Dona dhe në A-main këtu. Kundërshtari Bob do vazhdoj era me atë late pick në flatron, eliminot flatro. 4-3 stata për kundërshtarët. Jek shumë afër në cave, tashmë dhe Rigon që afro të Genci. Arrin të kalojnë dysha jonë për në pozitën e midit një fake jam. Nga Rigon do e shohim, eliminot era. Super Rigoni, bro. Super play Rigoni. Solo pick në Donat. Support i fleshit prej Golden. Dhe ky play Senerit që nuk kemi arrit me përcjell në pozitën e Temple. Dhe vjen djema qetë, besoj që ato ardhë. Seneri nga prapa ka betur vetëm Super, Golden. bravo, bravo, bravo djema. Edhe pika 6 për ekipën tonë. Das Rigon. Një fake jump e pomellën më herët në rrezet e X-ray. Super, super. Për kundërshtarin që erdhi në ndjekje nga pozita e cave-it, fatkeqësisht nuk e kemi në replay atë moment të Rigonit. E vazhdoi deri në fund të plotësoj këtë triple kill për pikën e 6 apo pikën e parë të pjesës së dytë nga ekipa jon Guild Eagles. Super Rigon man. Vazhdojmë me full ligo tashmë për ekipën kundërshtare Golden. Po besojmë që edhe motivin tash i djema vetë se e kemi më të madh. Senere në entry së bashku vazhdon Rigon flatro GX në ndim.
4 lojtarë tashmë të Guild Eagles. Ju se Në offside prej ekipës sonë e shohim. bombën e kemi bë plant. Gjithçka e lehtë duket ende pa përfundu edhe aksioni. Sallat e gjallë këtu nga GX. Sallat e gjallë djema. Paso gjithçka 7 me 7. GG 7-7 edhe pika 7 për neve. Për full banga kundërshtarit Godsent. Shkojmë djema, shkojmë. Shpresojmë për një rikthim të fuqishëm të ekipës tonë. We should be seeing a fast play here. Did you just call the exact same round? It's looking likely. I wonder. I think it's not a bad idea, you know. Ka të renfora dhe një famas tek lojtari Plopski. You have an abundance of Mac-10s that you can send in first. And yeah, that's exactly what they're going for. This is genius. Look at the setup as well from Godsent. They're playing it in a default way. Plopski me 3v1 këtë middle solo way, and now play. they steps, now they realize Sikur what's mbash going qet on. babës kundërshtari Plopski rrezik tashmë për ekipën tonë. Eliminot sëneri për poshtu dhe Rigon nga lojtari Donat Rolf. Flatër shtë mund të më kanë një super play. Të timingut këtu. Në afërsi të Temple, shumë bukur flatër në anën tjetër edhe synopsi me kundër përgjigje ndaj kundërshtarit Golden. Tra me tre situata. Për flatër, na do të jetë i vëmendshëm Juanita. Është shumë afër tashmë kundërshtarin Era Flatro. Eliminot synops. Nuk kemi fare info për lojtarin Era. E shojmë futët sikur mbashqet babës këtu. Dalet në fund nga Flatro Era. 1-2 ky klas i Flatros. A do të fitohet deri në fund apo jo? Vetëm në Hajde ju Hanita jon. No. 8 me 7 Unlucky, GG. Arrihet fitohet ky round nga ekipa kundërshtare Godsent. E po më gjithka ishte në favor për pasën e suedezve. Ato eliminime të shpejta tek Seneri dhe... Ose që flatër kishë ma edhe në B-site me shku me ba plant. Prej T-site, anej. Offside-it aty në Donat. Na provuatër me pas shku i shkon. Po besoj që i shkon e një zgjidhje e mirë. Se ka pas kollë, 50 sekonda ka pas kollë. Realizoj atë plant të bombës. Ekonomia në nivel. Por djemë që të vazhdojnë edhe në këtë round me full utilities. Dhe me AVP të Godsent. Tactical pause nga Devil Walk. Në momentin e duar këto. Po, absolut moment i duar për mi u folitarve. Që ti këshilloj. Shpresojmë. Çka do të mendoj Devil Walk dhe synopsi. Shpresojmë djema, shpresojmë Dobët aty në offside. për një rikthim të ekipës tonë edhe pse jo një fitore. Do të jetë edhe lehtë tek kundërshtari tjetër Plopski. Edhe të përfundojmë gjithçka edhe në mapën e dytë. Në më tash, po një loj Of course, money doesn't quite allow it, and it did allow it for the Good Eagles, but they decide against it. solo play në cave dhe vetëm në rush. Por kemi një ndryshim të vogël që po vjen nga Plopski dhe Golden. Kemi përsëri një pikë të shpejt, por janë dy lojtarë nga ekipa kundërshtare kundër përgjigja prej synopsit që nuk mjafton. Është në ndjekje tashmë të lojtarit tjetër Golden këtu synopsi. Tjetër reagim nga dy lojtarë të tjerë prej Godsent. Në rrezik të madh ndodhet ekipa jonë, e shohim full push në B-main. E ndëshkohet tashmë lojtari Era. Dhe shohim reagimin e GX me këtë molotov. Flatro ka mbetur komplet i vetëm këtu. Bob në kill për Flatron. Tashmë situata 1-2 është vetëm Genci. Around, bomb still under lock and key right now for the CTs, and the longer GXX takes it, absolutely the worse it is going to be for Një him. vendim shumë i mirë me atë rotacion prej pozitës së midit. Is he going to be behind me? Kundërshtari Oh, Rolf. but now he's crossed on the timing. Rolf sees it on the E right-hand tashmë side. Ja, arrit ka edhe check info. kokën e Gencit. This is so massive. He Me surely një had a team that timing just aty walked kundërshtari Rolf që ndëshkohet. Në gjumë ke djema, kundërshtari ka në gjumë. Shpresojmë. Kundër një ky duel mes Gencit dhe lojtarit Bob. and now he's hurting because of the Molotov. There's Tashmë 25 20 seconds though, and sekonda bombs will drop. për Gencin. He E needs to shohim wait for that molly koha e to pay off. përfituar edhe nga kundërshtari Bob Exdiqa. Përshëndetje. Genci bro aty gjithë kur në dot bro. Super clash 1-2. Martin. Sniperisti jonë e Lonzi. rifle mode. To go in favor of the Jo, do t'i Pa ndihmoj. djema, shumë nga që ky round do ka një nevojshëm shumë. Vazhdoj ende për
para ndoshta ta përmbyll këtë best of Super Gensi, bro. Me rezultat 2-0. Ja njëri momenti Godsent. Super kill. Në gjumin kanë, këndështarët tjenë kanë gjumë. E mira jonë që këndështarët këtë gjumë, bro. Jon e dashur Bobi nga Super Suedia djema, super. apo pozita e Malmos. Përshëndetet Bobi jon. Barazoqës ka full iko tash për Godsent. Ra kemi shpejt, rash play nga ekipa jon Guild Eagles. O felatro. No, man. Ka po shkoni ja, ka jeni nis. O vllazni ton të dashur, çka po ndodh me këtu USB-a? Probleme paksa. 3-3. Eliminohet Super shumë Seneri. tashmë dhe Golden Jacks. Tra me një vetë se ekipa non për shpresojmë që po vjen djema për Lopsjati, edhe- përshëndetet nga Seneri, 9-8. pika non për neve djema. Ekipa jo shikos të ndëruar. Kjo duhej. E kjo pritej. Prej Shqiponjave. Shpresojmë me përfundu gjithçka kështu në mënyrë pozitive. A ta përfundoj me fitore. Absolutely lost my head. My mind would have been gone if that one did not go. Pas e kja do të vazhdoj. Besja jon. Nuk ka MVP për Godsent. Do shta edhe më mirë kështu me loj më të shpejta Guild Eagles. Ojmë Gjeksi përgatitur në entry. Drejtohet për në Cave Godsent. Super djema, shpresoj për një motivim shumë atë mirë të ekipës tonë tash vetë. Që bashkohet është Seneri. Reagimi shpejt edhe në med prej Sinopsit është i vetëm këtu Sinopsit. That's fucking O, good Patsoja, djema. eliminohet Let's Bob go. XD, 5-4. Reagim për në pësajt Rigon. Tash po në entry tjetër këtu në Super kill për Rigonit. Për pak sotë. Realizoj një double kill vazhdon aty No, Plopski. double kill Plopski, bro. I rrezikshëm ky lojtari. Përgjigje shpejt nga kundërtari jon Plopski. Ende në pozitën e Cave-it. Shojmë Seneri shumë afër këtu. Plopski shumë bukur kjo nga flatro e Sener. E pam edhe frikën te kundërtari Plopski, dridhet dora, dridhet mausi, dridhet Qyqeki live. 3 kundër 2. Dridhet Qyqeki live, jeva. Super. Super. Juanita. 3 me një zdota, po vjen edhe pika e 10 për ekipën tonë. 10-8. Jemi vetëm 3 raunde larg fitores. Që të përfundohet gjithçka. Këtu në fund nga kundërtari Era. Do të arritë realizoj këtë save prej AVP-s. Main sniperisti Godsent. Por që Shkojmë me në shkojmë. këtë round duhet fokusohemi 100%. Kanë arritë realizojnë pra një save të AVP-s. Jema mos harroni me bës subscribe, pra. Pi ju rikujtojnë ndërkohë. Shkojmë për 500 subscribers edhe kur t'i arrisim 500 subscribers, njëri për juve veç ka më u shpërbly me një super giveaway, diçka me gaming këtë bëj. Taktikal pauzë. Prap. 11 nga Guild Eagles. Po shpresojmë për një rikthim të fuqishëm të ekipës, bro. Shpresojmë për një rikthim të fuqishëm të ekipës tonë. Na mungon all B&E. Po prap shpresojmë për një rikthim të fuqishëm të tyre. Se si fillim nuk ka qenë i mirë fatkeqësisht me Guild Esports. Arrin që të kaloj pozitën e midit Me organizatën e tyre të re. Ishte tek pozita e Cave-it kundërtari Era. Pra ishte problemi më i madh sa i përket këtij raundi. Plopski arrin ta gjejë edhe kët AK të Sinqes. Knows that the AK could be in his hands, and once that smoke clears, they'll be able to see it. They still want to execute on this site, which could Shojmë be Rigon dhe absolutely Sener. horrible. Especially if Era's going Një to be ready bus, and waiting. to tashmë dhe vendodhe e sniperistit. Rigon, eliminot kundërtari Era, Rigoni, bro. futet Rigon dhe Sener. Plopski aty në eliminim për qasën, 3 kundër 3. Rigon i vëmendshëm, double kill nga Rigon. Kundërtari Bob që afrohet shumë shpejt në pozitën e longut. E ka një deagle në duart e tij Bob. Rigon tashmë që nuk dalin. Flatro. 3 me një zdota. Vetëm Rolf. Që ndroni vetëm prapa në kapë. Super, edhe pika 11 për ekipën tonë jema. Super play Rigon. Vetëm 2 raunda na dojnë pej fitores. Edhe pse ishim në Edhe përfundohet gjithçka jema.
Pas ati killit të sinopsit kuptoi ai play kundërshtarit era apo dhe vendodhja e tij në bësajt. E Shkoj pam djema. një flash para Vetëm 2 runde na ndojnë realizimit të pikit në drejtim të B-mainin nga treshja Rigon Senere prej Jax. fitores. Që të përfundojë gjithçka. Ky full buy tashmë nga Godsent, por nëse arrim fitoren edhe të këtij raundi, atëherë besoj që gjithçka do të përfundoj. Besoj Elani kështu si Josi djema, njëjtë besoj Elani. Tjetrën e raund. Shkoj me stilin 3 thos kompira 2 kill ekip për ekipën e suedezve. Afro në dona tash po ekipa jon, Senere në hapje të raundit. Eliminor lojtari. Një super kill Senere që nuk ka dasht. Nuk ka dasht. Gjithçysh nuk ka dasht ky kill. Kampimi madh për kundërshtarët Godsent. E shohim 5-4, gjithçka në anën tonë bllokohen të gjitha pozitat. Super play për ekipës tonë. Super Jax. Tashmë është Jax. Që arrin killin e radhës në lojtarin tjetër Golden. E shohim sinopsi. Shumë afër lojtarit Bob qëndron këtu Sinqja. Në anën tjetër është edhe Era në të njëjtin pozicion në tentim për ndonjë save të vazhdon sinopsi. Olimpo eliminohet Bob. Tjetër i për Sinqjan flatron në trade. 4 njerëz dota. Djema ky rand ashtu në do shumë edhe vetë se po vjen edhe pika 12. Vetëm tu Plopski. Ne shohim Jax. I vëmërshëm GG. super kill. GG djema. Një flick Super shot stili sniperis. kek. Super sniperis Jax. 12 Bro, me 8 pika e shumë i balancimit fort. apo me point për ekipën ton Guild Eagles. Shkojmë vetëm në një rond edhe në e përfundojmë gjithçka, edhe mapën e dytë me fitore. Nuk na dëshpëron as edhe një herë në pozitën e tij në entry. Super Senere. Eliminimi shpejt ishte ai në Shkojmë djema për 380 subscribers, vetëm edhe 5 subscribers na dohen për 380 subscribers. Po ashtu kur t'ja arrim 500 subscribers që përsërita pak më herët e kemi një super giveaway për një shpërblim për dikon për juve. Këtë çka do të më bëj vetëm subscribe, as zot tjetër. Dhe vetëm një famas të kundërshtarit Bob. Shkojmë djema. Shpresoj me përfundu këtu gjithçka. O të vazhdoj me këtë play Guild Eagles. Vetëm Jax e Synops. Në drejtim të Bimenit apo edhe Bananas. E treshja tjetër. Rigon Senere Flatro. Vetëm në hold pranë midit. Do e shojmë. Një play që nuk kemi arrit me e pa ndonjëherë nga ekipa jonë. Synopsi, shumë bukur, eliminon kundërshtarin Golden. Nëreshje prapa Sinqes, tashmë me 3 lojtarë janë Godsent në pozitën e bës. Ky do t'jetë një plus i madh nëse djem do të vazhdoj lojën për dasajt. Rigon dhe Synops. Super djema. Definitivisht 5 kundër 2. Super djema, vetë se ka përfundu. Vetë se ka përfundu. Por shëndetje dhe urime. Super. Urime djema. Urime, përfundon gjithçka. Mos harroni me bë subscribe. Mos harroni me bë subscribe djema. Shkojmë për 500 subscribers. Që ta shpërblim njërin për juve me një super giveaway. Ekipa jon. Urime edhe një herë. Nesër e kaloj nëse s'ka bëj në ora 8 ekipa jon. Nesër pra jemi live në ora 8 e kaloj në radhës. Kështu që djema na po e përfundojmë për sonte. Vetëm ta shohim. Për fund mos harroni me bë subscribe. Shkojmë për 380 subscribers. Vetëm edhe 5 na duhen. Do presim edhe ekipe tjera që gjithçka të përfundoj pra në 3 pik apo 3 fitore prej këtyre ekipeve që i shohim lart tabelës. Edhe njëre Urime djema. Turnament. Urime, po e përfundojmë çdo gjithçka. Kështu që edhe një herë për fund GG Lonzi TV, GG Brud. Urime edhe njerë, edhe shimin e streamin e radhës. Për fond mos harroni me bë subscribe. Që shkojmë për 500 subscribers edhe ta shpallim fituesin